emisionit Bardhazi, jemi takuar në të mërkurën tonë të debatit, sepse ky emision është si ato pisqollat e vjetra, prej sërme. Se ne nuk gjojmë plumbat zakonshëm, si këto plumbat, po me plumba argjëndi. Si janë këto plumbat argjëndi? Do të shikoni në emision. Do të shkojmë në vëndshe, do të flasim për bujarinë e shqiptarëve. Jemi bujarinë e shqiptarët? Jemi apo si jemi? Jemi, se tim. Sondazhet që bëhen sot në botë janë nga të gjitha llojet. Një nga më të lezetshmit ishte sa bujar janë njerëzit nëpër botë. Dhe sa bujar jemi ne shqiptarët? Këtë do diskutojmë sot me panelin ton të mrekullueshëm. Është me ne Elian Tanini, gazetar i Esencës. Si e ka Esencë? Po vazhdo, në rregull. Do të them çfarë Esencë është? Esencë, unë jam Esencë, unë jam Esenciali. Ajo është Esenca, prodhimi i produktit në Report TV. Report TV. Faleminderit. Vjen për herë të parë në studion ton zoti Vladimir Kera, ai është predikues, teolog, le ta quajmë. Teolog. Dhe i rikthehet përsëri fuqishëm në studion ton miku Osman Stafa, të cilin unë e çmoj ekstremisht dhe që premtoi ta ndihmoi te fushata që ai ka bërë, Ronela ka bërë një fushatë për të pajisur me libra bibliotekat e gjithë Shqipërisë, në të gjitha vendet. Shkollave nëndësare dhe gjimnazet. Bravo, dhe do ta mbështes fuqimisht. Kryetarët e bashkisë morën mandatin e harruan premtimin. Jo, janë tmerrsisht bosh gjithë bibliotekat e gjithë gjimnazeve dhe nënvjeçareve dhe gjatë kohës që bënim një fushat për shpërndarjen e dhuratave, shkonim në shkolla. Në Tiranë është mirë pjesa e bibliotekave, po në përreth. Në përreth është skandal dhe kishte biblioteka pra me 3 libra që fëmijët i kishin lexuar nga 7 herë. Tmerrshëm. Pra që kanë dëshirë, nuk kanë libra. Bravo, bravo. Edhe prandaj do duhet ta bëjmë. Bravo, iniciativë fantastike. Mirë, okay. Do flasim për bujarinë. Si e njohin veten e shqiptarët? Jemi si bujarne Eliana. Unë kam si e njohin veten pyet Jornela. Si e njohin veten? Është sokratike Jornela. Mos u nxef. Unë jo nuk jo për prit një çik se kam mban lokomotiva ende, duros se kanë xhir havullin. Unë kam bërë një listë sot kështu si me dashje dhe pa dashje, edhe duke u nisur nga vetja, edhe duke marr pjesë te kauzat e Osmanit, pa e njohur mirë Vladimirin. Edhe më del dhe më rezulton që jemi bujar me interes. Interesa xhim tek ajo bujaria që ne shqiptarët. Po ne shqiptarët, ne jemi ne që kemi ndihmuar dhe kemi mirëpritur të gjithë. Kë? Të gjithë ata që kanë i kalon italianët e së fundmi, ne së fundmi lam gjunahet me atë që kemi bërë çamve për shembull, që si kemi pritur ashtu siç duhet. Kushta, shumë mirë kemi pritur. Si mund të thuash se kemi pritur? Po politika jonë shqiptare për shembull, nuk mos ngatro politikën me individin. Dakor, atëherë me që s'po ngatroj politikën me individin, ne kemi tre shprehje raciste. Çam, çek, çifut. Pse? Se tjerët janë më të aftë se ne. Dhe ne kur ata janë më të aftë, ne u nxjerrim un jam rritur pas kënat të tmerrshme. Shoku më kam çam. Nuk jam kundër çamëve, mos ma merrni. Janë vendosur interesin e Shqipërisë. Ore, sa për atë punë, sa për atë filozofi jete, dy boshtet mëdhaja ka Shqipëria, Kosovë, Çamëri, domethënë dy. Po mirë, ne kemi edhe Tiranë si me Korçarin, kemi Tiranësi dhe Korçari janë përfshirë njësoj. Tani Elbasanliu me ne jemi bujar me ku do të dalë me interes. Për shumë ne na vjen një huaj. Ne nga që se njohim ato të huajn, hiqemi, bëhemi si lozonjar, se nuk e kemi njohur jetën e ti. Ende, vazhdojmë. Ne hapemi, kështu me bë pika pika, dhe sillemi mirë me të huajt. E keni vënë re ju? Në turizëm, për shumë, me vëndase? Jemi mikpritës. Si që kemi mikpritës, sa ti po paguon, a i po paguon, që mikpritje kujton ti? Po më kritja është edhe me buzëqeshje, me respekt. E ke vërë kur ndodhi një aksident në Tiranë çfarë? Rinë gjithë shofin. Prit një sekondë, Osmani. Po. Nuk më duket fare, duke qenë se dhe emisioni e ka vënë, çe un vënë se po e them shqiptarët janë tmerrsisht bujar dhe kanë treguar për gjatë gjithë rrjedhës së historisë. Ne kemi pasur edhe themi shkrimtar udhëtar nëpër Shqipëri, Edi Durhami, Bajroni që kanë shkruar për mikpritjen, për bujarinë, për shqiptarin në thelb. Dhe nëse nisim nga atje deri më sot, paktën nuk do kujtoj një nga rastet që e kam prekur vet, ka qenë rasti i tërmetit në Durrës dhe që preku zona të tjera të Shqipërisë, ku bujaria e shqiptarëve të paorganizuar në kuptimin pa thirrje dhe që kërkonin të bënin diçka për ata njerëz duke siguruar ushqime, veshje, pastaj ajo autokolona e nisur nga Kosova që nuk mbaronte ishte. Ajo më bën për të qartë. Ajo është vërtet një nga ngjarjet më që kemi marrë dhe që pra asaj. Po më po, çfarë kemi bërë ne? Çfarë kemi bërë ne? Çfarë kemi bërë ne si ata?
asgjë. Ne shteti për shembull një sekond. Kosovarët janë bujar, shqiptarët janë. Kosovarët për Shqiprinë kanë dhënë jetën pafundësisht. Çka kemi dhënë për Kosovën? Ma tregon pak, vetëm ndarje, pafundësisht. Jo, jo. Me seri tjetrit. Çka jep sot shteti shqiptar për shqiptarët e Kosovës? Ma tregoni pak. Një shtetas i Kosovës kur martohet me një shtetas të Shqipërisë do 380.000 dokumenta. A e dini ju dokumentin më idiot që do shteti shqiptar? Pra po e kalon në shtet. Një sekond, një sekond, po jo. Po mos e kalon në institucionale. Është çështje kulture. Nëse do marrim bujarinë e individit, për shtetin jam dakord. Është çështje tradite. Me shtetin jam dakord. Shteti me shtetin është skandal. Bujaria është çështje tradite, bujaria është çështje kulture. Bujaria është çështje estetike. Ah, ja të flasi, bujaria, ja të flasi Vladimir ja tani ja kulturën me historinë. Ja. Bujaria është çështje feje. Më fal Vladimir se kam me ka musliman të shkëlqyer këtu vend që kanë treguar themelet pafundshme të bujarisë. Ama ka edhe krishterë që kanë tallur atë që s'duhet të tallnin me bujarinë e shqiptarëve. Në Shqipëri ka dy gjëra të kundërta. Shteti edhe është dhe s'është bujar me individin. Ti bën shtesa pafundësisht katesh, del përpara, po lëre shtetin të thotë tre herë ai mirë shtetin tani. Jo, po çan gatrohesh me shtetin këtu në burg. Bujaria trashëgohet. Nuk është kështu siç do ti me po është trashëguar prapë. Po jo në Shqipëria është bujare me shqiptarët. Ne kemi bërë me Shqipërinë çka kemi dashur. Ças, edhe vazhdojmë bëjmë akoma. Okej. Okay. Ladi. Tani bujaria në fakt njeriu udhëhiqet nga. Jo, pyetja ishte Ornelës ishte shumë e qartë. Si e njohim veten? Njerë, dhe si na njohin tjerët, se kjo është... Prandaj, do të dilja kjo t'i bëjmë i profesin të vogël. Për mu bujaria, u thiqet nga mënyra si njeriu e kupton nevojën edhe problemet e jetës që a e kalon. Bujaria ka dy gjëra kryesore, ka fisnikërinë, pra është kushtëzohet nga fisnikëria. Nuk mund themi njeri është thjesht bujar, jep ajo që i ka tepruar, por është dhe fisnik në momentin cilë në kryen dhënë një bujarie. Pa e thënë. Është edhe i kujdesshëm për të ruajtur dinjitetin atij të cilit është në nevojë në këtë moment. Çdo njeri mund të japë një moment krize sepse ka diçka për të ndarë me tjetrin, por mënyra si ajo bën diferencën për mua. Pra çfarë metode zgjat, çfarë mënyre zgjat? Okay. Dhe sa i ruan dinjitetin personit që ka për bon. Më konkret, a jemi bujar ne me kohën? Unë mendoj që jemi pasivë të organizuar dhe nuk dukemi. Se kam përshtypjen jemi shumë kurnac me kohën. Shiko, ka diçka pra, ne bujaria tek ne nuk është organizuar dhe prandaj ndoshta zbien sy, është individuale. Nuk është sistem. Shqiptari nuk e ka qejf ta përmend kur e bën diçka, edhe ka pjesë të traditës tij që nuk e vën gojë. Një njerëz që ka fishtik, nuk e përmend atë çka ka bërë mirë. Fatkesisht koha fundit është që bujaria ka filluar të përmendet, marr shifra, marr emra, marr, po tek ne shqiptarët nuk është e përmendur bujaria. Është një gjë që e bën njeriu. Atë që e bën mirë thotë mos e përmend. Mos e përmend se e ke bërë për shpirtin tënd. Si e till, në statistika nuk reflekton. E dyta gjë në shqiptarët edhe me kosovarët, për shkakun i kemi pritur këtu në momentin e luftës. Patjetër, po. Se kemi larg gjinat që kemi bërë, po kemi larg gjinat që kemi bërë. Shumë të drejtë, po. Para 24 dhe nuk mund ta zhbëjmë si moment rëndësishëm sepse ne i kemi pritur në moment ku ishim dobët. Moment global ai, s'është shqiptar. Jo, kur ishim edhe izraelitët i hapën dyert për kosovarët, më thënë. Është moment botror ai, nuk është moment ajo mi pritet. Ka prit një popull që është i dobët. Pra, nuk po them se e priti një popull i cili ishte mirë ekonomikisht, një popull që kishte gjendjet në rregull ekonomike, kishte infrastrukturën, ti e ke prit mi gjë të cilën është je për vete si thosh. Megjithatë bujaria nuk tregohet në raste vështirësie. Bujaria tregohet edhe në raste vështirësie. Edhe vështirësie, dakor, po bujaria tregohet çdo ditë për edhe për qenin dhe për macën, edhe për tapat që mbledh Osmani për një kaos të caktuar, edhe për librat që do mbledhi. E keni parë voluntarizmin ta kemi ne si? Ja, kjo është pyetja Ornele, pse nuk e dhurojnë kohën? Koha është pasuri. Sepse në vullnetarizëm kemi dalë, ja po ta them, në vullnetarizëm kemi dalë nga 120 vende, le të themi, kemi dalë të 100, do të thotë një vend para fundit. Po. Për vullnetarizmin. Sepse kur është i organizuar mendoj unë, nuk është i organizuar dhe prandaj nuk zdel statistik. Sepse kur fëmijët e një shkolle duan të bëjnë vullnetarizëm, prindrit vazhdojnë dhe i tërheqin fëmijët pas, do merret vajza ime me këtë gjë, do merret djali im me këtë, po çfarë keni ju, për çfarë i doni ju këto lekë, ta zëm 100 lekë? Për të pastruar një gjë ose për të një gjë më komune e përbashkët, është shkolla dhe familja ende që e ndan fëmijën nga voluntarizmi. Dua të them vetëm diçka në lidhje me atë çfarë tha në fillim fare Tanini që do duhet ndar mënyra se si funksionon bujarinë që tregon shteti me qytetarët e tij apo me qytetarët
andej kufirit, pra për më rastin e Kosovës, dhe për mënyrën e bujaris që ka individin në thelb. Dhe unë besoj se ai studimi është bërë për bujarin e njeriu në thelb. Jo shteti për shteti, pra për shqiptarët. Sepse nëse do flasim për shtetin patjetër marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë janë pikën më tulët. Shqipëria si shtet më nuk merret me shqiptarët e Maqedonisë Veriut, me presion malizimare. Shqipëria ka dhuruar para pa fund për gjithë botën edhe ata që s'na kanë dhuruar. Po, Shqipëria para për Ukrainën, po kjo është për të gjitha ngjarjet që ka ndodhur. Shqipëria shteti. Po për shqiptarët që kanë, po për shqiptarët që janë i kemi këtu afër. Që çka ka ndodhur ngjarje botërore është vërtet. Shqipëria ka dhënë para. Është vërtet. U do gjë ajo katedralja ka dhënë në Francë. Po, apo dhe disa tërmete që kanë ndodhur, Shqipëria ka dhënë 100 euro, 200 euro. Ka qenë detyruar. Do të thotë shqiptarët në këto vende nuk kanë biblioteka dhe libra. Pra po thoja pastaj. Tek çështja e bujarisë dhe un po e konkretizoj. Un kam të paktën që nga 2015-a që merrem me fushata, nuk kam shoqat, nuk kam organizat, nuk jam parti politike, por merrem me fushata të ndryshme që kanë thel vullnetarizmin dhe të qenurit bujar. Dhe kam më rezulton që shumë shkolla, të cilat dhe ke kjo projekti mbledhjes tapave shishe plastike, më janë bashkuar dhe prindrit dhe kur vini dorëzojnë, thonë sa mirë sepse kemi angazhuar fëmijët të bëjnë diçka ndryshe dhe u mungojnë vullnetarizmat dhe format se si duhet të shkojë drejt vullnetarizmit, sepse patjetër duhet të ketë nisma që njerëzit bashkohen sepse kudo, pra gjithë secili e ka dëshirën. Që ne s'kemi për çfarë bashkohemi? Jo, patjetër kemi shumë për çfarë bashkohemi ne. Patjetër që kemi shumë, unë e thash, më janë bashkuar për të bërë dhuratat për fëmijët e zonave rurale, që secili pra merr kohë, është në fund vit, ka trafikun, merr kohë për të bërë dhurata, heq financa nga tiat dhe janë njerëz thjesht, pra që kanë një profesion, vinë dhe dorëzojnë dhe ja bëjnë këto dhuratën dikujt që nuk e njohin fare. Por kjo është bujari, që kërkon që ata fëmijët atje larg, që s'kan asnjë kontakt me këto dritat e bukura që kemi në Tiranë, kanë vetëm televizorin. Osman. Në renditje. Ai raporti një herë për mua, më duket se ato raportet që ne të politikës në dhënje parash, shqiptarët ishin shumë mirë. Domethënë në 30-40 parët, ishin shumë mirë. Ishin shumë keq në dhurimin e kohës dhe në ndihmën ndaj tuajit. Ndihmën ndaj tuajit? Po, kjo nuk më un kam udhëtuar shumë nëpër Shqipëri, të paktën duke bërë hike. Dhe më rezulton të paktën që veriu i Shqipërisë mikpritjen e ka të shenjtë. Jo, s'po flasim për mikpritjen e hajde ata për bujaria që është tipi. Jo, më vjen po flasim. Kalojnë ata ta zëm afganët apo ku diun kush kalon këtu që kalon? Si sillemi me ata? Jo, mendoj se vetë ne kemi në Tiranë dhe në fund së fundit janë shtuar. Çfarë vendi ka qenë që e ke parë mikpritjen e tjerëve dhe të ka bërë përshtypjen krahasim me mikpritjen e shqiptarëve? Se kanë përshtypjen që kjo mikpritje e shqiptarëve është pak mitologjike. E thash pak në fillim, vjen nga mosnjoja e tjetrit. Kam qenë në Francë, po nisim tjetrin në shtëpi, nuk të fen, nuk të fen, nuk të flet njëri. Pra kam kërkuar vetëm një adresë. Po të fen njëri të kokën, valla. Po ç'e ke në mënyrë? Po të fen kokën as shikoj fare çalli ke. Po shifa punën tënde ti çove punën vet. Po jo, po shqiptari të vin të futet të makinë të hap tregullon, ç'a tregon ti shqiptarin tani? Po, të merr në shtëpi. Edhe ti imponon gjërat e veta pastaj. Çfarë ti imponon? Çdo gjë ti imponon. Çdo gjë që ka muzikën, të shqetëson, unë duaj çik kaq, nuk kam thënë të mësjellësh aq. Jo, unë mendoj se vetë huaj se ti interesuar për ta. E kam provuar unë veri kur kam ngelur rrugëve të Valbonës e të vendeve tjera. E po mikpritja nuk përfilet, përflitet. Nuk përflitet? Jo. Po flasim për traditën, nuk po flasim për traditën. Pra tradita është që në kohë e Omerit. Shqiptari edhe kur ta bën traditën ta sjell majt hundës o buri dhe jot. Jo, që ta sjell atë mikpritjen e nuk e përflasje. Që është ta sjell në majt hundës. Mërzitë fisë të vënë përpara, të vënë përpara 4 kg mish qëngji. Jo, më nuk mërzitën për 4 mish qëngji. Do të vënë gjithë bishtin e qëngjit atje. Bap. Përpara dhe duhet ta hash. Ja duhet ta hash mishin e qëngjit sepse ai ofendohet. Po duhet tash. Jo, jo, vetëm një shembull do t'i jap taninit, vetëm ka ndodhur vetëm diçka. Patjetër, vetëm me mirë dhe me bukë. Jo, Shqipëria ka pasur ose më saktë, pjesa e veriut e Shqipërisë ndër më të bukura dhe frekuentohet në dimër nga shumë turistë huaj. Po e marr pjesën e turizmit dhe ngelin shumë nëpër male nëpër edhe diku shkojnë të parët banorët e zonës. Banorët shkojnë brejt. Nuk shkon policia, se kemi. Ata që shpëtojnë. Ata që shpëtojnë. Po, edhe duke marr parasysh që rrezikojnë dhe veten dhe jetën. Atëre sondazhi s'është i saktë. Për mua sondazhet si këto raporte që japin që bëhen për politikën që korrupsion, pra korrupsioni galon se ne këtu jemi, por ne themi jo shikoj se ka përmirësim. Ka përmirësim, duhet të bërava më mirë. Elian, po të them një rast. Ju që banorët e zonave të tjera nëpër Europë, nëpër Ballkan nuk shkokan. Pse e merrni këtë sigur? Jo, po më drejtojmë shqiptarët. Është bërë për shqiptarët. Po më merrni sikur bëjnë një gjë të jashtëzakonshme. Po është jashtëzakonshme. Në Gjermani, fusi Gjermani në shtëpi pa pasur mjete. Po ju më nuk thashë të fusin në shtëpi kur umbeti atje të tregoj
të të vi i pari. Vjen më dhe ai pse? Kush të vin më? Po pse më ç'a që kemi ne më burr rac hibride? Rac, rac super hibridemi. Ja shiko këtë në kuptimin pozitiv. Shqiptar që shpëtojnë jetën e njerëzve jashtë në rrezik, duke sakrifikuar dhe veten. Nuk na arrin asnjë kom tjetër në botë. Atyre shpëtojnë njerëzit në rrezik jashtë dhe këtu vrasin njëri tjetrin. Po mi kush gabim? S'po them, këtë se pranoj. Më tha një grek në aeroplan. Është gabim. Ju shqiptarët a vendosni bomba kundër shtetit? Jo, i thashë ja vendosim njëri tjetrit. Se me shtetin nuk na e ha dot. S'kemi fuqi me shtetin. Ne më shumë zhdukim njëri tjetrin se sa zhdukim ato gjëra që duhen zhdukur. Elian, po s'mund ta bësh këtë lloj krahasimi tani çdo dhe në Amerikë dhe kudo ka, por nuk mundesh dot të përfshish bujarinë. Dhe respektin që individet kanë me vrasjen dhe me probleme sociale që ka një kom. Patjetër që ka. Dhe do të ekzistojnë sa të njerëzimi. Bujaria është e lidhur me të gjitha instiktet njerëzore. Patjetër, por nuk mundesh dot që me një pemë, me një mol të kalbur ti thua se gjithë kjo pemë është e kalbur. Shoqëria jonë është gjithaj e kalbur, ti po më tregon që mua tash me një mol. Po kjo është çështë tjetër për diskutimin për shoqërinë. Shoqëria jonë është e parësimuar në familje, jo më në shkollë. Po, të parësimuar, por pra bujarinë kanë. Ç'a bujari kanë? Ku e kanë? Mos si e kanë, më trego pak. Duke respektuar, duke ndihmuar, pra shikoj çfarë ndodh. Të paktën unë vi nga Ceriku e Elbasanit dhe jam rritur aty, kam kaluar 18 vite dhe kemi pasur në lagje. Jam mund të kujtove, e di çfarë kujtove për këtë mikpritjen, kaloja një herë në Theth në 2014-ën. Shive. Do mbarojmë këtë Ceriku që lëre Thethin. Shive se çfarë koncepti për turizmin, mund në Theth, mund në zemër Thethit, kisha humbur rrugën bashkë me një shokun tim, mikun tim Rudin. Dhe pyesim, a shkohet këtej? E më shkohet andej tha ai malsori. Ja futi kot, një. I pari, prit sekond, se të tregoj unë dy mikpritjen e shqiptarve. Dy. Po këtu se na ka rënë bateria, ç'a maje është kjo? E ç'a duhet ty ta se ç'a maje është kjo? Se po i vinim ne aty për t'i marr majën e hekurave, ku diun ç'a maje është ajo. Mos më ka qenë aty, më ka qenë kështu. Asnjë nga 7 njerëzit që ne pyetëm se kishim humbur aty nuk na ndihmoi. E di kush na ndihmoi? Në darkë. Na ta them unë se ç'a është mikpritja. Na ndihmoi fëmia 13 vjeç që jepte një xhipi të babait të bujtinës që ishin atje. Jo, nuk quhet mikpritje. Quhet mikpritje e kushtëzuar nga faktet, nga natyra. E falenderoj shumë atë djalin edhe zotrinë. Kusht të la atje në thef të ri atje. Më la atje, dakor. Po të 7 njerëzit që ishin atje nuk e tregonte asnjëri adresën se kishin frikë se mos i merrnim malet. Të paktën periudha 2007, 2010 ka qenë një periudhë, domethënë. Jo, 2014 po flasim. Jo, unë po flas për këtë në një vend tjetër, në një lokacion tjetër. Dhe vinte pas periudhës së krizës në shtetin grek, kriza e vitit 2008 dhe u kthyen shumë familje nga Greqia që ktheheshin në Shqipëri për shkak të situatës. Dhe lagja ku unë jetoja realisht kishte varfëri. Dhe ishin nuk kishin njerëz si kishin një punë apo diçka, por thjesht mbaheshin me emigrim dhe ndihmesa duke u hapur dhe shtëpitë e tyre, pra kishin ambiente që ata të merrnin veten, për mua nuk është thjesht një nuk është thjesht një gjë e zakonte, kot e tjerë. Pra ne ndihmojmë dhe realisht ato çfarë kemi ndaj. Pse duhet ta shmangim nga vëmendja për shkak? Ne bëm vitin 97, po le të flasim çka janë. Kontributin e emigrantëve që bëjmë për Shqipërinë. Ajo është. Shikom fal, më fal, lutem. Jo, japin kontribut jashtëzakonshëm. Ai punon, jo, ai ndihmon kushririn, ndihmon djalin e tezës, ndihmon djalin e dajës, ndihmon lloj njerëzve. Po ka dhe njerëz që kanë harruar nënën dhe babën ose nënën vetëm në shtëpi, po edhe babën. Nuk është rregull. Janë shumë, nuk janë. E i gjë tjetër që është rëndësishme. Po e baras, peshoj me këtë që thua ti. Ti thua që ndihmojmë, them që ka raste që sasia që ndihmojnë është më e madhe se sa ajo që. Atëre, shqiptarët e Kosovës, po ta them me 100%, nuk e lën nënën ose babën, ose vetëm nënën dhe vetëm babën në shtëpi. Shqiptarët e Shqipërisë e braktisin edhe nënën edhe babën në shtëpi, ashtu siç ka shumë shqiptarë të Shqipërisë që ndihmojnë familjen. Patjetër. Ka dhe raste ekstreme. Kjo është gjë që ka një lloj që tregon diçka, nuk është se tregon gjë. Ne marrim rastin për shembull të tërmetit. Unë di se na erdhi veza tërmeti se ndryshe sa fonde vijnë nga shqiptarët. Për shembull ja përvojën time edhe si teolog që jam. Nuk ka rast që vjen, që mos i thush dikujt që shiko kemi rastin e vogël. Kemi një problem. Është filani, mund ta drejtosh këtë si gjë, mund t'i hapësh ndihmë.
Në përgjithësi, nuk kemi përgjigje negative. Okay. Pra, ai bën smos se t'ia përgjigje. Këtë e bën se ka frikë para Zotit apo është i kushtëzuar para ndihmës tënde? Jo, unë nuk jap, nuk duhet t'ia orientoj fare, më intereson që e bën. Pastaj të tjerat ne ja lëm një hapësirë tjetër për ta diskutuar. Ai e bën, e para, e dyta gjë, por mua mendoj që shqiptarët e mbartin të mirën. Nganjëherë dhe ne nuk dimë t'u anzjerrim pa. Patjetër. Edhe kjo. Njeriu në zanafill e mbart një të mirë brenda vetes. Mënyra se si anzjerrim pa është e kushtëzuar dhe nga ne. Okay. Sepse dhe nuk po ja nxjerrin pa, nuk po japi mundësi që ai ta shpalos. Shiko, keq përdoren dhe shumë bamirësi që bëhen nga njerëzit. I keq përdoren një pjesë. Ka njerëz që keq përdoren, ka njerëz që abuzojnë, ka njerëz që fryhen me tilla gjëra, dhe ai që është pak bamirës shtohet. Ke parasysh pra edhe një lloj bëhet një lloj goditje ndaj njerëzve që bëjnë një bamirësi se dikush abuzon, dikush tjetër. Unë nuk arrita me pikat apo të kanë gjetur pikat tjera se kam edhe ca pika tjera. Unë nuk arrita kuptoj si mund të bujar një popull që ka bërë 97-ën, domethënë që mori armët dhe i gjuante grave shtatzan në Berat. Këtë sa arrita kuptoj dot. Gjithë popujt çmendën. Si, gjithë. Po, viti i mbar 1997. Janë grekët, italianët, gjermanët, francezët, gjithë. Janë çmendur me ne. Me ato që kemi bërë ne. Janë çmendur me veten e tyre. Spanjollët bën diktaturë më keq se ç'kemi bërë ne, po ritani mos. Çdo kombi botës. Tani diktatura do të sokursojë në mes të Amerikës, në mes të Los Angelesit aty u doç dynjaja. Edhe San Francisco kudo. Po sot në San Francisco, sot në San Francisco, sot që po flasim, vjedhin dyqanet çu, edhe këtu vjedhin, edhe këtu vjedhin makinat hapur. Edhe këtu vjedhin dyqanet e makinave vazhdojnë ndonjë. Një ngjarje, një ngjarje gabuar. Ndodhi. Pastaj kur ndodhën piramidat Osmani. Hop, ndodhi. Jo, ç'është që ne tash ta shtrëngonim situatën, se na morën parat. Zgjinimi fitim. Ç'është është e tillë tani, a quhet për të bujarin momentin që dikush është në një situatë shumë të vështirë shëndetësore, pra ç'është jeta vdekje dhe ajo se çfarë e shpëton dhe shkohet jashtë shtetit. Jan 300.000 euro, 400.000 euro, 600.000 euro janë bashkë. Janë bërë nga shqiptarë. A quhet bujari kur të paktën ka një lloj kujdesi mjaft veçantë, të paktën unë shikoj në rrugët e Tiranës për shembull. Vazhdo, vazhdo. Për të moshuarit. Për cilët moshuarit? Moshuarit, respekti ndaj tyre të paktën, unë flas nga ajo se çfarë kam parë në përditshmëri, respekti që tregojnë ndaj moshës tretë. Të paktën në kohën e Covidit po të them. Jemi bërë një grup prej 13 vjetësh të rinj që nuk njihenim gjyshër dhe gjyshër që kishin mbetur, jetonin vetëm për arsyet e tyre, për të bler laçet, për të bler ushqime. A quhet bujari, a quhet bujari për ty kur katunari që bë pazar ta fut? A quhet bujari për ty kur shteti ta fut? Kush katunari? Vetëm katunari, jo. E kam ndjekur nga aja. Kush ka blej vez fshati, ndalin vez patoku rose. Po nuk ndodh kjo tani. Nga vez pule, po tani. Fal tim duket se nuk bën pazar. Katunarët janë të famshë për kandarin që ta fuzin. Ata katunarët realisht blej atje. Më të famshë që ta fuzin janë katunarët e Tiranës. Atje blej se kemo të sigurt se sa. Te mozaiku i Tiranës mund shkosh të blesh ple. Jo dhe ple. Dhe ta shet dhe un për ple. Për mua janë njerëz shumë dietos të mushëm, të cilët ngrihen në orën 5 të mëngjesit. Katunari ta fut shitja e rrobave që thotë shkon ajo, shumë bukur e ke, ta fut. Aty po, ajo do të shesë është biznes. Rruga që shtrohet, rruga që shtrohet ta fut se del pas një me atë merrem me shtetin. 6 muaj po, shteti pra thash. Po, pra po mos e natë shtetin e individin. Vllai a fut vllai se do të marri pronën e nonës dhe të babës, prap ta fut. Ka përshtypjen se vetëm prostitutat stafusin, ose vetëm e futmja stafut në këtë vënd. Vetëm procesi të futmes nuk ta fut, është pa doktori ta fut mërë zoti matë, se harrova mësusja këto që kam qefun, këto qënjet. Jep mësim ajo, gjitha për operatorët. Jep mësim, po le të shkrim, që ato përnë. Ka lënë kamerat komplet. Jep mësim ajo, ose aji ati dhe kujton se ka dhënë çdo gjë nga jeta. Po s'ka faj se këshush. Kështu është sistemi në një farë mënyre. Po t'ja nuk e pasur mësues. Fëmia ta fut. Ja fut fëmia prindrit. Fëmia bujar, ë, bujari e madhe me ta fut. Ne jemi rritur mbi konceptin e të fut me sinjoritet. Ojë, raste të ralla janë ato. Ta, e si po kështu është të gjitha. Ata si lutem tani se nuk jemi, po si ke dhe mjek mirë. Ja, dëgjoj la. Ka dhe mësues mirë patjetër. Po ai pse bën kaq? Po ai i metrave katror që ta fut kur ble pallat se harrova. Thot është 100 metra katror kjo që ke bler ti. Dhe një 30 i ka e përbashkët. Ku i kanë gjetur këto konceptet e përbashkët, 30 metra katror e përbashkët, që e laje fshi vet ndonjëherë. Shumë e bukur kjo koncepti. Diun çka ka futur ai te betonit, te pllakat, te gjojnat? Po miro, ato lekët që ta fut ty ai i ndan, e kupton, nuk se i marr për vetë. Edhe ma fut mu dhe i ndan, si puna piramidave. E vërteta është që shqiptarët japin lekë, thot sondazhi. Shqiptarët japin lekë për shqiptarët, kjo është e vërtetë, në rastin tim. Ne bijem dakord me këtë. Nuk po bijem,
Edhe ja fusin njëri tjetrit. Po mi po kish gabim. Si ishte tema kjo? Se shqiptarët e kanë krijuar gjithë jetën e tyre me të futme. Po nuk është tema. Demokracinë e rritën me të futme. Hapësirën publike e morën me të futme. Shteti u tregua bujar i dha. Ja, kur ja mori shikon, shteti, ja. Doli shteti bujar. Po është tradita pra, jo, po pra. Shteti bujar. E thash par, shteti është bujar, Shqipëria është bujare, që ka këto hapësira të mrekullueshme, shteti është bujar që e lë shqiptarin të bëj ça të dojë ende, shqiptari me shqiptarin është... Di edhe i mëmet. Jo, rrjedha... Okay. Ka i gjithë rëndësishme, në fakt, këtë çështje bujarisë që në rezulton shpesh. Duhet ruajtur dhe digniteti i njerëzve. Unë shikoj shpesh që njerëz që përpiqen bëjnë në gjë të mirë. Po. Le të jem pak kujdesshëm me digniteti e personave. Digniteti është shumë i rëndësishëm. Po. Tek ai që është i nevojshëm, ai mund të jetë i varfër, po kur e bën të ndihet e vret dy herë. Qartë. Dhe njerëzit cilët përpiqen bëjnë mirë në këtë vend, është mirë që të kujdesem pak për. Okej. Okay. Dinte një pyetje. Mos i cënojmë dinitetet e njerëzve. Jo, vetëm kam një pyetje. Ti po thua që ne turojmë të dinitetin e individit duke mos publikuar etj. Tani në rastin konkret, un jam individ që nuk kam pasurin, kuptimin që të ndaj, po të kisha do ta kisha dhënë me dëshirë më të madhe. Ati do shkoja, bravo. Por dua që këtë individin ta ndihmoj dhe vetëm formë ta ndihmoj është duke e publikuar rastin e tij, që njerëzit të bashkohen. Tani si t'ia bëj? Jo atë duke u degraduar në një nivel që po jo më thëj formën sepse ti thua ti ruajmë individin. Po më e ruan individin, ti duke paraqitur me dokumenta se çfarë i ka ndodhur, duke e marrë atë biznesmenin për dorë tuaj çuaj rastin. Se e flet rasti, flet pamja. E merr për dorë atë biznesmenin që do të ndihmoj zot rri dhe ti e nderon edhe atë biznesmenin. Po biznesmeni nuk më vjen mua, do të vijë njeriu i thjeshtë janë 300 veta që janë aty që kërkojnë djeshmërinë atij rastit dhe duan ta shikojnë pra si detyrë. Ti në momentin kur i nxjerr figurën atij duke e telendisur në një nivel. Nuk është telendisje, po jep realitetin. Ai jeton aty. Po ai jeton aty duke jep fytyrën atij duke qaj qaj pak më shumë, qaj pak më. Vendose pak më peshore, ta lëm këtë individin aty duke mos publikuar se ka djeshmëri apo t'ia zgjidhim rastin. Jo, ti ja jep rastin, po jo duke u qerravit atë. Po jo duke u qerravitur realitetin kur është ai. Pra, realiteti është gjë tjetër, individi është gjë tjetër. Kjo është shtëpia, ky është vendi. Pra, dhe individi që jeton aty, se unë nuk do krijoj një situatë. Njerëzit duan vetë të besojnë, ta shikojnë që kjo është reale. E mund ta e dokumenton ti realitetin në formë. Po pra me foto. Okej. Okay. Ke mundësi, po jo individin. Shikoj që individi nuk e ruaj identitetin. Konkluzioni meqense ke fjalë. Mendoj që shqiptarët janë shumë bujar, thjesht nuk janë të organizuar dhe ne nuk dimë edhe kanë natyrën e tyre që e fshehin bujarinë. Okej. Po edhe nga feja kam një mesazh, një mesazh. Atje, shiko, fetare është kjo, që njëriu kur jep, ka dhënë për veten e vetë. Dhe sa më shumë të bëhet bamirësia, shumë shumë ja shion. Ka njërë që ja shion duke marë, ka disa tjerë duke dhënë. Duhet bërë edukshme kjo? Jo, nuk është kusht. Profetja thotë që dora që jep e djatha, më sa mërë veshë e majta, është më etika, është më fisnika, është më e bukur. Okay. I ruan dhe dignitetin personit. Pa. Jam plotësisht me idenë që shqiptarët janë shumë bujarë, këto e kanë treguar thuajse në gjithë kohën. Unë kam, me thash vetë, nismat që kam vite që i ndërmarë prej 4-5 vitesh, dhe njerëzit e gjenë këtë lloj forme, paktën interpretimi i parë është që, okej, shqyqyr që ekziston kjo gjëja, sepse mundemi që të edukojmë dhe fëmijët, si edhin pra të afërm të tyre për të parë bujarinë, kur bëhet e madhe si shkon tek njerëzit e tjerë. Okay. Jan bujar për shkakun dhe e kanë treguar dhe janë dhe emotiv tek bujaria. Pra kur ka një ngjarje që ka të bëjë me individ që nuk është mirë nga ana shëndetësore, qoftë fëmijë apo edhe i rritur, bëhen bashkë dhe kontribuojnë për ta lehtësuar sado pak. Pastaj e gjithë ajo çfarë tha Tanini për të futmen, që është dhe ne duhet ta pranojmë, e gjithë rrjedha, nëse do e marrim rrjedhën na shkon prap tek forma se si shteti ka organizuar, është organizuar në Shqipëri, që nga shteti që tentoi me të futme vidh rrugët, vidh koncesionet, vidh nuk e di çfarë, domethënë çdo gjë që ka të bëjë me para që del nga shteti, pastaj edhe njeriu kuptoi që këtu ose do duhet ikte, ose do të bënte këtë çfarë thot Tanini që do merrte tek ato metra, do merrte tek nuk e di tek qartë. Palati e nëse të thash, okay. Por shqiptarët në thelb e kanë zemrën e mirë dhe ndimojnë dhe bëjnë bashkë. Dhe këto nuk po e themi se duhet të thënë, por e tregojnë rastet e shumta. A kemi nevojë për përmirësinë dhe për tregulluar? E fundit, për mua po, bujaria në thelb, pra për te qëndrit që ti jep,
nuk është vetëm ideja që ti jep lek apo jep ushqime apo jep një shtëpi për atë individin që ka nevojë, por bujaria është dhe të respektosh veten duke denoncuar, duke qenë kryengritës ndaj atyre çfarë të bëhen ty që ti cilëson të padrejta. Dhe duke qenë kjo bujari, duke respektuar ti veten rreth park, bën shtetin, bën kombin, respekton komshiun e çdo gjë që ka të bëjë me ne. Qartë. Elian. Unë kohët e fundit më është dashur të shoh disa letra në për noter, edhe kam vënë re që ende vazhdon kjo tradita e përjashtimit të gruas nga trashëgimia. Kjo më dhëm shumë. E vajzave, si si mund të quhet bujar një popull që e përjashton vajzën ose gruan, po e marrim kështu nga pasuria, nga trashëgimia. Nuk është e përgjithshme, ka raste por është e përgjithshme. Ju mendoni që ne jemi në disa zona të Shqipërisë është. Ju qofshi, është mes të Tiranës, e kam të faktuar familjet Dibrane të ardhurën në Tiranë e kishin përjashtuar vajzën e vogël nga tash kjo goca përjashtohet nga babai, rritet në fëmijët, i thoi nënës, hajde i çik se do shesim shtëpinë, edhe shkon nëna lart të poshtë. Domethënë gruaja te ne është gjithmonë e përjashtuar nga gjitha veprimet e jetës saj. Po se rregullum këtë punën e gruas, që të jemi bujar me nënën, me motrën, me shoqen, vështirë se do jemi kaq të pasur bujarisht. Por këto që thot Asmoni edhe zotria mfal Vladimiri, qëndrojnë patjetër. Janë të padiskutueshme nismat edhe këto nxitjet e tjera, edhe këto arsyet e fesë ka pafundësisht në rrjetet sociale njerëz që mbledhin të ardhurat për dikë që ka probleme. Kjo është në dinjitetin ton, ka qenë dhe do t'jetë gjithmonë. Okay. Por nga ana tjetër qëndrojnë edhe këto Osman, në fund pasivitetet tona të trashëguara. Edhe pse tani i thotë gjithë këto gjëra. Jo nga diktatura. Çfarë tha, unë jam i sigurt që ai në vetvete është bujar, sepse unë thash ka një kohë shumë gjatë që mbledh tapa të shisheve plastike. O, më për ty po i mbledh. Edhe jo për nismën, për nismën, për individët, kështu që edhe tani në vetvete është bujar. Kështu që sigurisht jam se sja mai sa duhet, ndoshta. Është, me qënë se unë e di që do fillojnë të shajnë Elianit, unë mendoj se bujarët, shqiptarët janë bujarë maksimalisht në fyërje. Do me thënë, në fyërje janë dhurat komplet. Do me thënë, nëse do dhurat, e ke në atë. Por, shqiptarët japin lek, por nuk japin kohë. Shqiptarët japin mall, por nuk japin shpirt. Dhe kjo është e sigurt. Për mua, bujaria është ajo që tha Vladimiri. Që është një fisnikëri, është një gjendje e shpirtit. Pra, nuk është thjesht të japësh, por të jesh me zëmër në këtë akt. Me këtë do ta mbyll, mos harroni të jeni bujar me librat për Osmanin. Okay. Kjo ishte rubrika Vënçe, ndalem në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe takohemi në kauzën numër 2. Apartamentet janë bërë kryefjalë e shumë njerëzve. Jo apartamentet vetëm, orë, ndërtimet, ndërtuesit, klientët që blejnë, real estate-i që ka lulzuar gjithandej. Po, ne se kemi mendjen të flasim për këto gjëra të rëndësishme. Sot në një panel të mrekullueshëm si gjithmonë, është me ne Armelit Dashtiza, eksperte e shkëlqyer e këtyre gjërave. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Vjen për herë të parë në studion ton Gjin Gjoka, që është sipërmarrës, vjen nga diaspora, ka bërë një 700 aktivitete. Dhe unë nuk do them asgjë se nuk mjafton asgjë për të thënë për atë. Dhe mike e dashur e emisionit ton, Ariola Sheri, avokate, faleminderit që nuk e braktisni kur studion Bardhazi. Mirë, të gjithë na ka ndodhur të ndodhemi ndonjëherë përpara ndonjë halli, të shesim ndonjë pronë tonën. Dhe sikundër heqim picirin për të marr pronat, ashtu heqim dhe picirin për të shitur pronat. Ose për të bler. Ose për të bler pronat, pra pikërisht. Por problemi është që si orientohet tregu kur vendos çmimet e pronave? Këtë dëgjojmë ne, komshiun, çunë e hallës, djalën e dajës, kë? Shumë drejt. Atëherë, së pari, edhe si këshill, sot në ju falenderoj njërë për këtë temë, e cila është shumë e nevojshme që të gjithë konsumerët blesh dhe shisë në Shqipëri kanë nevojë ta ndëgjojnë të emision, ju falenderoj shumë për panelin dhe gjitha. Së pari, në qofë se një blesh sot do të shkojë dhe të drejtojt një nërtimi që është në grop, apo është në karabina, apo është i ndërtuar, apo është në prag certifikimi, që do të thotë certifikim në prag tapije, ai duhet që të drejtohet agjencive imobiliare që quhet real estate. Po pse atyre?
Atyre po sepse ka një garanci ku të shpjegon edhe ke profesionistën, se shumë ka shumë agjensi më lartë. Ju nuk ta keni çmime më të lartë. Jo, nuk kemi çmime, agjencia nuk do të shpjegojë. Ecën me kontrata të sakta të shitësit dhe pronarit dhe të ndërtuesit. Asnjëherë realiteti nuk vendosin çmime përveç nëse kanë apartamente të vetë. Si punon realiteti me frymën e shenjtë? Po, jo me frymën e shenjtë, sepse po. Jo. Me frymën e shenjtë. Vetëm një prezantim. Çfarë është një agjenci profesionale real estate në Shqipëri? Po. Do të thotë që një klient sipas shitse, sipas blerse, duhet të di për të përzgjedhur kush është profesionisti i duhur, që ta njohë së pari me tregun, ku e ai e kërkon si vendodhje për të. Jo, më fal bak. Jo, është me pak fjalë si shkon ke doktori, ku shkon ke doktori? Më fal, do një pyetje gjinit, lutam, gjin, tani kur ne vendosim çmimin e shtëpisë, kë pyesim? Po. Profesionistin. Se pari, duhet sa është vlera e tregut. Realisht ka pyetje. Si doktori zemrës, doktori ka dhe kërku. Çmimin e shtëpisë mund ta marrësh në shumë lloje formash. Po se pari jo në real estate. Jo nga komshiu, vetëm nga komshiu mos e marr. Po, në asnjë mënyrë. Se pari jo në real estate. Po realisht ndodh ashtu? Po. Kur duam të shesim deri tani, deri tani po. Sot janë pothuajse pjesa e madhe e klientëve blerës, sot dhe shitësi drejtohen agjencive special broker dhe agentëve imobiliar të licencuar, të gjithë sot janë njohës të mirë të tregut të real estate në Shqipëri. Kuptoj. Ku është sekreti dhe pse ti drejtosh agjencive leta? Që ndihmojnë me një konsulencë të duhur. Vjen në agjenci se pari sa më vjen një klient i tham mirë se ardhin në kompaninë. Time X, se dyti sa fond ke, je me kredi apo je me cash në bank, gjithmonë të flasë. Ata me kredi, trajtoni më mirë? Absolutisht që gjithi trajtojmë njësoj, sepse dumë të kemë sa ma shumë kostumer. Ok. Absolutisht. Vjen në kompanjë dhe i themi. Të shëndetshëm. Kemi absolutisht një fond e cila thot kam 110.000 euro. Po. Me këto 110.000 euro, ti në uar broker, ne bëjmë dasa për e. Me 110.000 euro, thot a i ke një nësijak. Jo, po kam 110.000 euro, ja frojmë në zonën e Tiranës së Re, që e cunja stilin. Me këto studio, ajo koca aty, ka thënë që me sa leke i gjenë shpin? 80.000 euro. Në Firenze. Në Firenze dhe ka qenë debati i vizën. Në Trevizo. Isha ku fi në Romani, isha me 15.000 euro, 17.000 euro. Debati, Jo, apartament i kompletuar. Më falni pak. Ah, me ka qenë para fabrikat? No, palatësi këtu, më falë, po. Jo, do më falë, është vetëm për spërënduar. Me zënjën Sharjonën, kemi bërë një debat televiziv, po në këtë studio, vetëm për çmimet e tregu të sotëm në krasi me vëndët europiana. Dhe ideja e zonjë Seriola ishte që këtu janë më shtreci në Itali. Shumë. Dhe unë vazhdoj dhe insistoj. Ju lutem se unë jam pak dhe pak investitore. Jo më falë. Jam dhe pak debati vjetër. Jo, pak investitore dhe i kam thënë. Jemi në 2024. Jemi në 2024. Jo, mi afrosi opcione si pleve. Ja të lutem, se nuk të lëradhë. Pijat të cilës kalashtë. Në Itali ka vila dhe kështjela. La një pikë 6 milion euro blen me 500.000 euro. Pse? Shumë bukur, këtë po themi dhe ne që janë më lirë në Itali se sa këtu. Në Itali po thua, ti një kështjellë e gjen 1.6, këtu gjen vilën. Tu një apartament në mes Tiranës është 1.6. Po prapo. Këtë po themi dhe ne. Po, është vërtet. E dini sa është në vijën në qendrën ku jemi e sa një metër katëror? Ja, kjo është analiza. E dini sa në malin e zi një metër katëror? 7-8.000 dhe në 20.000 euro. Shko në Firenze, në qëndat kërësore, shko në Athin, jo më lakë në Athin. Po sa apim prap të debat shpime. Unë erdha me idejnë që të shof 2007, 2008, 2030, jo të këthem 2003, tëve 2004. Shkar me anon të dorritën apo dhe ullën prap shpime? Ideja është këto. Ne po flasim, një sot fort. Tani, unë do i përgjigjem drejtuesës e emisionit dhe pyetja ishte shumë e thjesht dhe e sakt. Kur ne shesim dhe blejmë, ku duhet të interesohemi? Dhe unë pajtohem e ju që duhet të interesohemi për çmimet tek profesionistët. Po profesionistët duke janë... Ka gati 213 agjensi imobiliare. Nuk janë... Profesionistët nuk janë vetëm real estate. Sigurisht që vitet e fundit, po themi dekadën e fundit, që shqiptarët po e marin atë kulturën dhe po interesohen dhe po aprohen të brokeret dhe të real estate për të marrë një informacion të përgjithshëm. Informacion të përgjithshëm. Ja studet notariale,
sepse detyrimisht ti do paraqitesh pranë asaj studio notariale sepse do firmosh kontratë, po më falni se kam të lutem. Debati tjetër që do firmosh kontratë, debati më të lutem. Ti do bësh kontratë si blerë. Pritse ka një kontratë, dëgjoj pak. Lista e gjimeve të referencës. Me mira kostumer në Shqipëri. Nuk e njeh të rregullën e zyrë. Po vazhdo. Dëgjoj një sekond. Pse jo në notar? Jo. Absolutisht jo. Ti të shkosh në notar. Po. Notari të jep autorsin, të legalizon firmën dhe vullet dhe kushjetin. Po ti do shkosh, ti do shkosh pa tjetër të notari. Ti do shkosh pa tjetër dhe do firmosh kontratën. Automatikisht. Sot ka dy avokate me kontratë, një avokate ka punu 13 vite në zyrë në rejestrim pasurisë pa luqme, dhe një tjetër ka punu 2 vite në të tre ku. Si e pasim keshi, no e mish. Përsa ka, më gjim, përsa ka. Se nuk duhet ke noteri? Ma kontratë, se bëj noteri duhet. Për njohë tregu? Nuk ka noteri për të bëj kontratë, ajo lutem. Jo, jo, ajo tha për të informuar. Për të informuar. Jo, jo, më për të informuar. Për të informuar, ta, për të informuar. Ajo, dhe gjim, të lutem, më lejoni mua, që se jam gabim, më thoni. Ti ku e për kontratat e shqitjes? I aqoj noteri, për mba si konsultuam dhe i pregadis më avokat. Kush është anomali? Duhet jepet e drejta studios e real estate-it, po, po, që ti bëj të gjitha këto, po, po, sepse duhet të bëj noteri. Ata bëjnë gjithë procedurat e shitjes. Unë mendoj që isha shumë qartë në përgjigjen time. Që unë të flas pashuar me kur shesim një apartament ose kur blej një apartament. Ja ta thon mbaroj Ariola me një ke fjalë. Kush operator duhet të drejt, më fal një sekond tani, mos mbaroj Ariola me një. Ata bën dot një noter, një kontratë banke 8 faqe që do ja bëjnë për ta qenë me marrë një financim 18000 euro kur nuk ta bën. Se tani duhet ta respektoj të njëri tjetrin, të paktën që të jemi të dëgjohemi dhe të jemi dhe të qartë për të leshikusën. Tani, pyetja ishte shumë e qartë. Kur ne shesim dhe blejmë, për vetë real estate, unë e pranova dhe shqiptarët e kam pranuar automatikisht. E thash, në 10 vjeçarin e fundit, kam futur në frymën e tyre kulturën që po, është real estate dhe hajde të interesohemi. Dhe janë akoma në fillime, nuk janë akoma të... Nuk është i vetë një operator, për të cilin ne kur shesim dhe blejmë duhet të interesojmë. Ka operatorë të tjerë anomali ligjore. Na i thuaj ti. Në çështë ka anomali ligjore, sepse gjithë procesi duhet të mbyllur në një dorë dhe ka të drejtë gjeni. Kush janë? Sepse nuk ka pse. Ku më vjen radha ju lutem të noteri, por të gjithë që do ta çoj. Po patjetër. Onela ju lutem. Është anomali ligjore, është anomali ligjore. Nuk është anomali ligjore, do të ka të parashikuar në kodin civil 3-4 mënyra të fitimit të pronësisë. Është shitblerja, është kontratë shkruar, ç'është kjo anomali ligjore që thoni? Po, Armelina, vetëm do t'ju jap, domethënë si ekspertë e fushës për 24 vitesh do t'ju jap vetëm noterin, na e thuaj. Se jo ke noteri, sepse nuk funksionon asnjë real estate european global që klienti blerës, si më fal pak, klienti blerës dhe klienti shitës të njohin noterin. Çfarë do thotë kjo? Real estate-et profesionistë që janë dhe që jemi dhe në Tiranë dhe në Shqipëri, jemi disa që jemi të vlerësuar, funksionon unë për vete, kam noterën time personale të agjensisë të real estate ku jam anëtare. Po, e ke, një minut, kam noterën, jo, më falë, mos më dëprit, pse kam, noterin e kam për të më bërë, draft kontratën, pasi unë kam përcaktuar çdo i kushti të palës shitse, të palës blerëse. Se se kërkoni ke shtetik dhe gjëjo? Unë nuk jam absolutisht, ke fragmenti i parë, të lutem, ke fragmenti i parë që zonjush Ariola tha, që tregun, a i e pytë, jo vetëm ke real estate, për noteri është për pilusi një kontrate, që unë paraqes për të nënshkruar transakcionin e kryer. Jo eksperti duhur i tregut, sepse me tregun e vlerës së shtuar, ose me vlerën se si do bie tregu imobiliar, i apartamenteve, i vilave, i tokave, çdo gjëje, shit blerë e pronash, është eksperti që quhet agent imobiliar. Më fal. Sot, pa. Edhe te dyqani i lagjës mund të marrësh informacion se për shkakun pyet ore ka ndonjë apartament në qira. Dhe vlera e por ti po thua që më mirë. Atë çfarë duat, jo çfarë duat krahasoj çfarë vlerë ka noteri. Noteri e njeh qytetarin me referencën që është miratuar se sa është metër katror i zonës katastrale. Jo se sa është tregu i Mirfield. Do të thotë që është operator. Kemi operator, kemi edhe treg informal sot që vendosen me shuma të tjera ke noteri dhe në fakt të shitu më të epës është duhet. Shiko, kur flasim për një kontrat, jo, informacionin, është interesi i dy pasve, dhe shitit dhe blerësi.
flasim për një kontratë, e rëndësishme është që vullneti të bëhet të dy palëve. Ti kontratë mund ta bësh në një lek. Ja. Shumë e vetëdijshme. Si mund të orientohet një qytetar? Teorin tojmë. Me vjen një klient, së pari vjen një klient shitës. Vjen në agjenci, thot, unë të kam parë online në portalen marketing, ku do thot, lutem, i ndëruar thot, kam besim të kjuve, kam një apartament, 2+1, 25 metrë katëror, me të përbashta, 98 neto që janë, se akome edhe për këtë luft, po bojmë që metrat e përbashta do të futen në tapit është ma. Këta janë gjërat të tjera, këta janë gjërat të tjera. Atër e thamë, po këtë një shpinë zotri, po, po këtë një shpinë zotri, dhe kam në stirë, katë i tretë për balë bohemit, në katë i tretë, a i vetë nuk e di se sa kushton shpia, a i vjen konsultohet për neve si agjensi, sa më të shesi. Spari unë i thamë me jep certifikatën të shof kopjen. Ata i shof planimetrin, plan vendosen, plan e levrimin, plan zhvillimin gjithë shkarë. Në që se më lejon, se pësoj sepse jemi kolegë bashkë. Pa tjetër, absolutisht, që ti e një ose me mirë, absolutisht. Oke, falimderit. Vetëm për këtë pikë, dhe këtu ku është zoti Gjinë që thotë, neve duhet kontrollojmë, është vëtet për në arilishëm i certifikatës që ajnë aparaqet? Këtu më rinë, se unë me raku që kam, unë, zdiku ti qoj gjithë kapitalet që kam dhe tani duat të blej, ca shpi. Tani gjithë me raku kam se mos mërshet do njërë në një shpitë një tjetëri. Po pikërish, pra kjo është... Se e kapi policia njërin para të ditësh? Pikërish, pse kapa si pikë, se është pikë shumë decizive? Kus ta garanton ne që kjo apartamenti që problem është vetëm joni, dhe se janë janë 60 vetë ati... Po pikërish, pra... Profesor, pas investime, se sa në Shqipëri. Ora, më falta, më lejoni ta përfundoj nga ana juridike këtë analizë. Po pse i gjithë brekdeti, zoti Gjinë, si është vjedhur? Si është vjedhur, a, që se zapte nuk ka vjedhur. Gjinë, lutem, lutem, ta përfundoj këtë që neve kërkojmë një më falë. Klasim qik për kontratat ekskluzive. Shumë e rëndësishme kjo. Kjo është rëndësishme për neve, ku më vjen një palë blëshitës mua, me një certifikatë se kam hotelin, si që me edhe sot, një hotel në Saran, që është klienti imi, klienti shëndetshëm që unë kam për 15 ditësh klient, dhe më firmos një kontratë shitë bire për one. Për ta konfirmuar këtë certifikatë, kopi kartele, hajtë e guse, neve të licensuarit nga Ministrë të Cisë, si ndëmjetës të transakcioneve që kryem, duhet kemi mundësin për të klikuar si noteri që e ka në sistemin e kartrave, online, dhe se kemi dhe kemi kërkuar, ka ju nuk atil pasurie, si ish punoj se hipoteke, a ju mund tjetë e sekustua nga qytetar, a ju mund tjetë baraj shëllekore, a ju mund tjetë e skriptuar në pavor të një bankë që ka marrë kredi, dhe unë nuk suhet të mësot. Ju keni kalin, po s'keni qifte. Por nuk kemi të përpik dhe korekt me palët blesa. Kontratat ekskluzive, kur bën një kontrat dhe e bën ti janë dy kontrata, ndërmjetësimi dhe ekskluzive. Dhe ai që do ta blej lidhet direkt me pronarin. Atëre, nuk mund, atëre, në bazë të Kodit Civil të Republikës Shqipërisë, në lidhje me ligjin që kemi aktualisht, jemi të mbrojtur në qoftë se ti ke bën një kontratë ekskluzive, unë e marr 90 ditë, një hotel, një apartament apo diçka. Varet se sa muaj ose sa ditë kalojnë. Në 90 ditëve, në qoftë se mua pronari më shet, për 3% që s'ka paguar automatikisht nga zyra juridike e kompanisë, unë i baj padinë dhe bllokoj apartamentin me ligj. I vë sekuestër po vaje në gjykat morë sigurinë padi. E çon në gjykat. Ajo po vaje në gjykat morë. Jo, deri tani nuk ka shkuar në gjykat, po jo. Në gjykat fiton gjë. Shiko. Erioni të lutem duhet një qytetar të Republikës së Shqipërisë me një gjë. Ku vin trokasin ke një agjenci imobiliare, real estate, dhe kërkojnë për të shitur ose për të blerë pronën e tyre, ju lutem shumë kush qytetarët më dëgjoj, në gjëse të firmos një kontratë ndërmjetësimi, unë ka i 3% që unë marrë nga pala shitëse dhe 1% që marrë nga pala blerëse, është koha ime, është koha e punojës vetëmi, 4% të transakcion të bjëdës. Jo, mos shto gjëra. 3% që nga pala shitëse, 1% që nga pala blerëse. 4 pra po se. 4 totali. Po një është nga blerëse, jo i janë dy kontrata. Shitës dhe blerës. Ate, në që se vim të dy palë, dhe unë shëqëroj palën blerëse, dhe palën blerëse, me
agjendat e mi e shoqëroj në objektin që ai ka kërkuar dhe ai lidhet pas po të lutem më lini sepse po duket sikur po bën një krim ajo. Erioni, un de facto mua më ka ndodhur me 25 dhjetor të 2023-shit. Mua si eksperte që s'më kishte ndodhur kur dhe po gjëra shumë të shtrejta transaksione, më ka ndodhur ke një apartament mbrapa Gjuhëve të Huaja në Tiranë me vlerën 232.000 euro, ku ishte firmosur kontratë ekskluzive nga Palashice, kontratë ekskluzive nga Palablerse, e prezantoi agjentja ime vetë Blersin me Shicin, se ishin bënda rregulla religjore, dhe ato të nesëmën për 24 orë ka shkuar ke noteri, në Tiranë kanë kryer transaksione shitës duke më januar këtu tani. Duke më januar komisionin tonë. Do të bëj një blasfemi tani. Atë lutem do të më lejosh si autore programit, faleminderit. Jo çdo të thot kontrata e ndërmjetësimit me një agjenci mobiliare. Mbani ju përgjegjësi nëse i shisni ndonjë klienti pronën në një apartament i cili për shkak të një tërmeti mund të psojë dëmtime edhe deri në fund jetës. Ka sigurimin. Bani ju si agjenci përgjegjësi gjithë. Mo përgjigj me bazë të rregullave të ndërtimit, kjo është një temë shumë gamë gjanë, nuk kam thënë studio të tjera. Edhe në studio të tjera kam gjet. Po, tash duhet të ketë edhe më përgjegjësi. Se ndodha aksident në rrugë, ai që ka për rrugë s'ka fare përgjegjësi. Ka shumë pyetje me vend do të përgjigjem pak specifikisht dhe shpejt. E kam gjetë në studio të tjera. Koladimet e inspektet, inspektimi shtetëror, po? Është detyra atyre dhe kur merë një leje, një ban studimin sismik, studimin... është kusht ligjor tani, pas vibracionin e të qarë dolloj prone, apo i zhjithin prona që merë një dhe shisni? Gjithë e zhjithim, që sa prej këtë arveti, sa prej kur. Por, me në gjoni me meni, lutëm. Unë putëm ke lakshë real estate. Dy minuta ve meni. Atere, në qofë se neve. Së të lë kjo, së të lë. Së të lë, se e në para fundis më kini lëndu ke folu e të ashi pa përshurë. Shili regullimit teritorit, kur parashet për të marrë një leje ndërtimi, studio inxhinierike të cilën ka bërë projektin, ka parashit në pikat e ka të shkruar me ligj do përcaktoj edhe sa ballë tërmet do përballoj ky pallat. Patjetër. A plotësojnë falco, a plotësojnë miqësisht, apo e bëjnë ekzaminimet sa nuk e di. Ju prona që bini shini apo i shikoni vetëm letra. Nga çdo gjë që nga origjina policisë deri në ndërtuesi. Deri në transaksionin që kujt ke certifikata policisë ke para të bëkurit. Është përgjegjësia e plotë e një agjencie të mirëfillt imobiliare. Tani nuk mendoj, pyetja ishte shumë e drejtë, ishte për dy agjencitë imobiliare, tani unë sigurisht që do t'i qëndroj asaj fushës time, me të cilën jam besnike gjithmonë, fushës ligjore. Tani, përgjegjësia e kompanive real estate, nuk e kanë këta përgjegjësinë për shitjen e apartamenteve të dëmtuar, të padëmtuar. Ka dispozita ligjore që rregullojnë, ka dispozita vet ligji që në momentin që ndërtohet një pallat, ka të gjitha specifikat, po, është pjesë e kontratës, teknike të tij. Po. Kështu që dhe ajo që amban përgjegjësia, amban përgjegjësi, nuk ka lidhje për real estate. Dhe unë them një gjë tjetër, që në qofse, sepse e preku gjini pak më përpara, tha, lëshojnë këto certifikata me specifikat e teknike të gjithë pallatit, a lëshojnë rregull apo jo? Po sigurisht që po. Po. Sepse në qofse do lëshoheshin falsifikuara, e gjithë Tirana pas atë tërmetit të tmerrshëm do ishte është shuar komplet. Po, nuk është përgjegjësia e real estate-it që ta mbaj. Nuk është përgjegjësia, po faktikisht nuk është problem që ndodh në agjencitë të ndryshme të real estate-it në Shqipëri. Sepse çdo gjë kopsitur që pas tërmetit. Po pa diskutim pra, po them që nuk është përgjegjësia juaj ajo. Sepse ajo është përgjegjësia e supermarketit dhe ndërtuesit. Për çdo lloj prone kemi specialist, ekspert si Mrs. Lee Dedin, sepse është eksperte në këtë fushë, në hipotekë edhe në nanën ligjore, po klasë të gjithmonë të property të pronat, por edhe në fushën e shibleres pronat. Po tani është më mirë, një sekundë, është më mirë ta blesh pronën ke ndërtuesi apo ke jo? Se mbas ndërtuesi, më mirë ke neve, sepse fiton më shumë para. Po si është më mirë te real estate or ne se kuptoj tani të lutem. Nuk prishim shmime, po jo po si mendon. Ç'është kjo tani? Kontrata që bën në ndërtuesi, ka më shumë apartamente. Jo, vetëm më shumë para. E ke bletë të shtuar, po të kërkosh një prish shmime. Do të them në vitet e fundit firma ndëtimi dhe ta themun me vetëm dy fjalë. Firma ndëtimi 40% i jep pronarit të trualit në kontratën e supermarketit si firmos. Ka fiksim që nga e kaluar, ç'i bëj? Do ta lë. 40% i jep pronarit fiksojnë mirë. 40% do liti kontratën e supermarketit me pronarin e trualit. Iguaj.
35% 25% do t'i japi kleringjeve, që janë tullat, laçi, muratura, kapotat, hekuri, do t'i japi dhate. Dhe çfarë ngel, çfarë ngel? Jo, çfarë ngel? Jo, po bëj analizë. Çfarë ngel? Çfarë ngel? Do t'i japi. I del, jo, fjalën e fundit, fjalën e fundit, 25% do thotë që ai del mbi 3%. Do të mbash ti të gjigjen. Do të mbash gjithë kontin tani. Po. Lutem edhe 2 minuta. Po, 2 minuta të jap. Ti shpjegojmë se nga se vjen rritja e çmimeve që ti lehtësojmë pak. Jo, pyetja, jo mos shpjego këtë, po do t'i drejtohemi, do t'i përgjigjemi pyetjes së drejtuesit të emisionit. Atëre, ku është me interes ta blesh sot? Ta blekën tendentusi apo te real estate? Te real estate sepse më nga punari trua, po shoqë me mirë. Unë si broker, si një ekspert i mirë i trajtuar, pra i trajnuar dhe jashtë, një ekspert i mirë, shpjegoj çdo investim që bani. Ju lutem qytetarë të ndëruar drejtojnë real estate që të orientojnë se ku të ndërtuesi. Mua më del më lirë ke ndërtuesi, si t'ja bëj? Minimalisht 4, Ornella, të lutem. Minimalisht 4% në real estate do e kursej. Jo, minimalisht, po prit pra tani, po se na fut kota si llogaria. Gabim, gabim i madh, gabim i madh. Gabim i madh. Unë kam 90 apartamente tani nga një ndërtuesi, duhet i bëjmë reklam nuk lejohet. Dhe të gjitha e kam me çmimin minimal dhe thot, brenda çmimit që do shesh, unë ndoshta shpeshheu kam negociuar marr më lirë, edhe sot në këtë ditë. Sepse unë negocioj. Po prit pra, doja të sqaroja. Po falë për të shumë, sepse më shumë. Edhe më shumë bie për ato që ka shpara, nga 2000 çka. Ai ka 3500. Më shumë, më ke mua çfarë ndodh? Më falni, ke mua çfarë ndodh? Unë gjini ka të vlerë si me shumicë pra jo, jo më ndërve. Pra ndaj ta jep shumë. Ja një minutë, gjini ka kollaçë apartamente, ne mi pakica, po nuk janë të gjitha kompanitë real estate shumica. Gjini si agjenci imobiliare, li ka kontrata të drejtë për drejta me ndërtuesin. Dësa unë e kam punarët e trualit dhe me kleringjet, unë e marrë akoma më lirë, se që është këma veshje, që akoma më lirë, se që merë ky me firmën dhe timit. Pra, ti merë ato apartamente që i kanë gjenë ati se... Nga punarët e trualit, jo, se kuptohë. Ka që plaka edhe ka marrë apartamente. E ka vlerë në referensë, po me të katërojë, më të lirë se firma dhe timit. Punarët e trualit e shumë më lirë. Më të fitoke 700 tishë. Më të specifikoj unë këtë pjesë? Jo, jo, pse duhet vesh ti vesh apartament ke mua, pse duhet vesh vill ke mua? Jo, jam shumë kurioz. E po viton më lirë. Jo, po diskutoni 4%. Ju lutem, Amelida. Ç'është 4% që pari? Asgjë, me gjithë punë që bëni ti ke. Po më po kur ardhon 500 euro normal që 4% ti. Shteti sa do na marri se ka ndryshuar tatimet. Po e kemi sqaruar edhe këtë Erion. Shteti është problemi vetë. Tani hyn ajo. Sepse prandaj të ka hyr që Erion po të kemi. Jo, Lore, dua ta gjej gjinin tani. Po gjin. Sa do na marri shteti? Sa do na marri shteti për apartamentet e dyta, treta, a duhet blem, as duhet blem fare? Çfarë do bëjmë? Atëherë ju lutem, kushdo që ka lek në bankë, u baj thirrje nga çdo studio, në çoftë sot kini 100.000 euro në bankë dhe nuk i investoni në property, në pronat e patrushme, vitin tjetër keni 90.000 euro. Dhe këta u a tham, si një njërë si mjërë ekonomi. Lira e shtuar e pasuristën dhe financiare, është vërëm dhe pasuristë e paluqme. Në gjithë kena ka 100.000 euro. Jo, në interesat e bankës të tjapin, për 100.000 euro vitojnë sa për 100 tjapin. Po, pra, po, të vëmë. Inflacioni, shdo vit është në inflacioni, vazhdojnë të të ketë rritje shmimesh, rritje kosto, rritje siguracioni. Të lutem, ndërruar gazetarë, në qovë se neve kemi 100.000 euro në bankë, e blenë do të një pronë që e blenë që mjetë vitin tjetër me ato të 100.000? Jo. Atere, jemi minus 10 dhe në 18% në basë inflacionit, GDP që janë disa gjana se s'po futemi ekonomike, go gjatë thellës. Sa, po që do në marrë shteti, le ato? Që do në marrë shteti? Në qoftë se unë i pari kam propozuar, dhe po propozoj në shtë studio, i kemi ba dhe një kërkes me shkrim. Komisionit ekonomisë dhe shtetit ju lutem veni taksa që të paguajnë çdo tatimi 5% i tatimi i fitimit që paguajnë bashkëtarët e Shqipërisë është më i lartë. Duhet të jetë maksimumi 5%. Asgjë, kullat jam unë s'paguajnë 30.000 lekë. Asgjë s'paguajnë shqiptarët. Transaksioni i dirës së Kipronës, malashitë, ligji 5%. Kjo duhet të ulet. Sepse kjo i jetë. Po ka ligj, po ka gjykat. Po ka ligj, po kush çon gjykat për të? Okej, dakor. Jemi në mesazh. Mesazhi im si profesioniste në tregun e real estate-it të shitjeve të pronave është investo sot për të fituar nesër.
pjesë. Gjë që do të thotë që vlera e pasurive të palyeshme në zonën elitare të Tiranës dhe në bregdetin shqiptar, për 5 vjet ke mundësi të investosh dhe të fitosh në vlerë të shtuar, sepse mas 5 vjetëve do stabilizohemi me të njëjtat çmime siç e ka bregdeti evropian edhe i Ballkanit. Gjin, ndërsa un kam një mesazh ndryshe, ju drejton të gjithë të interesuarve sot që janë drejtuar metropolit dhe po frohet për ditë. Mos të vini të të kamguni të të bleni apartamente mrena unazës së vogël të vjetër të zogu që shuhet. Hapuni dhe sa merë një apartament, dy fishe gjysë tre me shmim, let merë një periferi një apartament të nërtuar të 2022-shit, fasad ventiluar, shkollat, rruga që po bërë dhe gjitha. Duan të marë posi. Ka disa kushte, me kredi. Po. Paga lateral, sa veshka ka njeri ose, se po të kishte një 12. A, lutëm për i pa shpirri me qiraj në ajo, mesajë. Në lidhje me të farë, sepse u prekëm disa tematika. Me gjithë temën. Shqiptarve ju bërë thirje, me gjithë se këtu u solidarizuam të gjithë që investoni në real estate, mirë është të investojnë shqiptarët, të blenë sa më shumë prona, po ku i kanë të lekë, edhe një analist të fundët, për 50 vjetë, sepse unë të jap me statistik sa apartamente të pashitura ka të pak të tjera. Një gjotë, ku i ka gjithë vjetë? Jam me themeluësi diasporës dhe themeluësi biznesit, të lutëm. Tha nga vinë para, kemi 1.2 milion shqiptarë me remitansa, të lutëm, si ka nga vinë para. Unë s'po them nga vinë parat, nuk i vëmënd të më gjenë. Unë thash, ku i kanë shqiptarët këto para? Unë s'thash nga vinë parat. Unë nuk punoj asë e hetimit ati morë, aste drejtoria. Ajo analizë në gjithë globin nuk bëhet dot që janë para informale apo para formale. Jeni komplet të pavëmendshëm. Jo, dizhet të të them një analizë. Për 50 vjet në gjithë globin pasuria palueshme është vetëm në rritje. Është mesazhi juaj. Lëre se po thot mesazhin. Mesazhi juaj është i qartë dhe unë jam me mesazhin tuaj që blini real estate, ndërtoni, investoni në pronat palueshme. Problemi qëndron që ku e kanë, mor, ku i kanë lekët këta shqiptarë, ku i kanë lekët? Nuk thash nga vija këto para. Jo, jo, nuk jam vetëm shqiptarët, neve kemi investitorë tuaj. Dhe tjetra, dhe tjetra, dhe tjetra, dhe tjetra, mesajën e fundit. Investitorët e huaj, unë i kam 800 klientëve, i kam investitorët tuaj. Që nuk janë investitorë shqiptarëve, ta një në huaj, ku i kanë lekët? Jo, ku i kanë lekët? Ku i kanë lekët? Ku i kanë lekët? Ku i kanë lekët? Investitori juaj quhet njëri që nuk ka pasaportë, ka marrë shtetësi suedeze, amerikane, po që është lindur në Tiranë. Ai është shqiptar. Tani shradha e mesazhit tim, Armelita. Tani mesazhi im është ky. Jemi emisioni më i bukur. Jo, paneli më i bukur. Po, fix panelin, fal. Lumsi ata që kanë lekë. Bravo. Bravo. Diskutuam për shitbleriet, do ta lëmë në hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe do takohemi pastaj. Në këtë periudhë që po jetojmë, shumë humbje jetësh, vrasje, vetvrasje, po jetën kusht ta jep. Këtë do diskutojmë sot me një panel të mrekullueshëm si gjithmonë, është me ne Miron Çako, teolog. Faleminderit që jeni pjesë e studios Bardazin gjithmonë. Mika e studios tonë Suela Koçibellin, aktiviste, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit. Dhe vjen për herë të parë në studion tonë Marion Gorica, gazetar, kënaqësi që jemi bashkë. Mirësoj gjeta, faleminderit. Vetvrasja është, le të themi, një ndëshkim i vetvetes? Po. Sepse jetën ta falë Zoti dhe ta merë Zoti. Në kuptimin të... Nëse individi ndikon dhe vendos të vetë vritet, do të thot që nuk beson më në Zot? Në konceptin fetar, po. Do më thënë, në qofë se një person beson në eksistencën e Perëndis, sepse ka njerëz që nuk beson, janë ateist, dhe ka s'kan fare lidhje me transcendenten, me unoren, por ata që pretendojnë se besojnë dhe vrasin veten, ata në i farë mënyre e sfidojnë Zotin, pra i thonë Zotit në mënyrë në tyre, që ti nuk në shpëton do të. Pra ndaj vetë vrasja... Nësë është një kërkes e drejtë kjo? Po, ta shikojmë. Pra ndaj vetë vrasja shikohet nga konvërshtimi i teologjisë krishterë, po dhe koncept tjera fetare monoteiste shikohet si një mëkat i pafalqë. Sepse, thash që ti pretendon se Zoti nuk të shpëton në situatën që ti e. Pra ti nuk e një besimtari mirëfit, shtu që njerëzit që vrasin vetën bjen në dëshpërim dhe në pabesi. Nese, kjo është një qikë përkufizimi nëzituar. Kjo është
për kufizimin, për kufizimin fetar. Sepse mund të quash një person që vet vreten që nuk je besimtar, domethënë ke hequr dorën. Pra nuk beson se Zoti mund të shpëtoj. Ky është besimtar, besimtari beson se Zoti shpëton në çdo rrethon. Mbas është e drejtë ajo bindje. Jo, si mund të jetë e drejtë? Atëherë Zoti s'është më Zot. Po mbas se Zoti s'ka kohë të merret me gjithë njerëzit. Zoti quhet Zot sepse ka kohë me gjithë e pas një lloj lodhje për ata që besojnë. Shiko, vetvrasja si fenomen, edhe fakt që ndodh, vjen nga disa arsye. Pastaj lidhja me Zotin apo jo, unë nuk do doja që të ndikoja në këtë fushë, sepse nuk dua të përzi, po themi ca gjëra që nuk janë pjesë. Po pse nuk e mendon pak kështu, sepse një person vret veten. Jo, dua ta lidh vetëm me pikën se dihet më i vrarë në jetë. Po pra, dua ta lidh me këtë pikë, sepse ndodh vetvrasja ose pse një të mendon çik dhe nga pikpamja atyre që e marrin këtë. Sepse janë njerëz të cilët kanë humbur shpresën, sepse janë njerëz që ndjehen të braktisur, të cilët ndjehen të padashur nga askush, ndjehen të pavlefshëm, ndjehen të pakuptuar, janë në një shkallë të rënd depresioni, kanë një çrregullim të stresit posttraumatik, kanë edhe ndoshta një traumë akute që ka ndodhur, pastaj ka edhe raste të tjera, po themi nga smundje kronike, afagjata, që është më shumë se 60 faktorësh. Në fenomenin që po ndodh në shoqërinë tonë, unë besoj që ne jemi në kuadër tjetër, sepse ne po shohim vetvrasje në moshën 18 vjeçare, në moshën 40 vjeçare, në mosha që duhet të jenë mosha aktive në shoqëri, në mosha që do janë mosha që duhet të japin kontribute dhe duhet të jenë absolutisht në maksimumin e tyre, ne po shohim këtu vetvrasjen. Dhe këtu pastaj vjen ose në kuadrë të asaj që ne jetojmë si shoqëri, vjen pikërisht nga situatat e rënduara sociale, ekonomike, kulturore, dhe kjo mund të sërëri më varë se varri. Po pra, dhe unë këtu ndoshta, pa i vënë një emër Zot apo diçka tjetër, është mosbesimi ndaj jetës tënde, mosbesimi ndaj vetës tënde dhe të ndjerit i vetëm dhe i braktisur nga gjithë shka. Që këtu pasaj mund të përfshirët edhe diçka tjetër që quhet Zot. Ne jemi përballë shumë fenomene ndryshme të cilët i asim dita ditës dhe detyrimisht janë faktorët të cilët në bazë shumë kanalizave. Je pak të drejtë atyre apo nuk i mbështet fare? Tani, ne në rrjedhën e gjithë historisë që kemi parë, si kanë ndodhur, si janë trajtuar këto çështje, tani është ndikimi ke Zoti apo nuk është ndikimi ke Zoti? Unë besoj në Zot dhe kaq, është kjo pjesa e Zotit. Pastaj aktet e marrjes së veprimeve të tilla janë shumë madhore. Detyrimisht ne po të bëjmë një analizë se çfarë ndodh në shoqërinë tonë. Çfarë fenomeni ka shoqëria jonë, të shohim grup mosha të cilat janë më të prekura nga ky fenomen, atëherë dalim në konkluzione të ndryshme. Masivisht është një grup mosh adoleshente. Pse moshat e thyera që hidhen a balkonet e këto? Ne gjykojmë shumë thjesht. Problemi është gjatë gjithë kësaj periudhe, ku ishte kisha afër këtij individi? Ku ishte shoqëria afër këtij individi? Kjo është, unë do rritë ku ishte familja afër këtij individi? Kjo është vërtet. Pra kjo është ajo që ka më shqetëson dhe mua. Ku ishte ky individ? Sa vjen te ky? Ajo humbi besimin edhe. Jo, po besimi nuk humbet kështu me një ditë. Pikërisht pra. Përveç rasteve që quhen raste akute, kategorizohen raste akute, po themi humbe punën. Kishim rastin e policit në Durrës, i cili humbi punën dhe bëri një veprim të nxituar dhe të pakthyeshëm. Qartë. Në shumicën e rasteve këto vijnë nga gradualisht zhvillimi dhe thellimi i nivelit të depresionit. E depresioni vjen nga pakënaqësinë e situatës ku jeton, shpeshherë nga dhuna që ti ke në familje, shpeshherë nga papunësia dhe gopja. Mos vjen më thjesht se ka që s'ke Zot. Shiko, unë besoj... Më thjesht fare, beson te Zoti, thua që jeta ime është e zezë, normal. Atëherë, unë besoj që njerëzit kanë nevojë të besojnë diku. Ne si krijesa kemi nevojë të besojmë diku. Po, ka njerëz që besojnë në kushtetuta akoma. Po. Dikush beson tek diçka, domethënë unë besoj që ne kemi nevojë të besojmë diku për të plotësuar veten tonë. Po, ja, ja besoj të dashuria, atë bëra të lutem. Dua të qëndrojmë atje, jo mos na ngatro. Dua të qëndrojmë atje. Kur ky individ është mes këtij halli, pra i ka vënë duart ashtu dhe shikon vetëm si. Dhe nuk e shikon asnjëri. Ku ishin të tjerët që pastaj ngrihen dhe i gjykojnë? Jo, po ai ka humbi besimin dhe Zoti dhe s'mund t'ia marrë vetes jetën, sepse jetën ta merr vetë Zoti. E që po më Zotin mund të përgjigjem më fatin. Duhet reagimi në kohë. Çështje specialistësh, çështje un po flas në emër të Zotit, shiko. Po sa afër këtyre viktimave që kanë humbur jetën, ka qenë një situacion fetar. Ja ta shpjegoj. Sa veta sot vdesin sepse nuk kontaktojnë me mjekun. Prandaj do të thotë, sa veta sot bien në dëshpërim, me aspektin që mohojnë Zotin, sepse ata nuk kontaktojnë me Zotin dhe me institucionin e Zotit. Jo, të pjesë dëshpërim, Zotin, se mohojnë Zotin tani. Një njeri bje në dëshpërim, dhe ishë të thotë dëshpërim. Dëshpërim është nuk të jetë shpresë. S'kemë shpresë. S'kemë shpresë, pra, po, pra ndaj besimin në Zotin e ullë dëshpërimin, amplitudën e dëshpërimin, sepse
ti beson një fuqi mallore që është për te fuqive njerëzore. Prandaj kjo fuqi mallore ty të ndihmon edhe aty ku s'mund ndihmoj askush. Okej. Si e ndihmoni ku vjen njeriu në mes katër rrugëve? Ne mua vin njerëz të cilët ja para është në mes katër rrugëve, ka ngelur papunë. Para dy ditësh po kontaktoja me një person e cila më tha, dua të vras veten, kam kaq kohë. Po. Të lutem më ndihmo. Dhe pa tjetër që filloj terapia nga ana e besimit, duke dhe një lutje, duke i dhe në shpres, duke dhe ka disa arsye. Diçka konkrete i dhatë përveç këtyre? Po shikoj. Se këta njerëz kanë përshtypje, nuk kanë nevojë vetëm për shpres, për fjalë, kanë nevojë për shumë më tepër. Se një do të vrasi veten. Ka njerëz që vrasin veten s'kan ekonomi. Pikër po është kryesorja. Po një minutë, po s'jam vetëm këta. Ka njerëz që vrasin veten sepse kanë humbur dashurinë. Se janë turpruar publikisht. Janë turpruar publikisht. Ne kemi vetvrasje morali kot të thotë, po, ti që ishim vetvrasje morali. Ka njerëz që sepse shikojnë që shoqëria i ka abandonuar, që janë pa vlerë. Ka njerëz që kanë probleme mendore ose demoniake. Domethënë njerëz të cilët kanë ndikime, po, ndikime të cilët i çojnë drejt vetvrasjes. Po, qartë. Dhe kjo trajtohet në forma ndryshme. Tani këta persona që kanë nevojë edhe te psikologu, edhe te besimi në Zot, si ndihmon? Besimi ka një nevojë ekonomike, ai nuk e mbyll muajin dot. Si e ndihmon besimin në Zot? Besimi në Zot nuk është thjesht filozofi. Besimi në, po shevar si çfarë beson ti? Besimi në Zot besoj, është një jetë ortodokse dhe besoj në Zot, po. Edhe besimi në Zot është jetë. Po jetën e përballoj ne. Ne i kërkojmë Zotit dhe Zoti përgjigjet, por një njeri i cili kërkon nga Zoti për shembull ekonomi, qoftë ai punon ai Zot haj. Pra çështja është do kërkosh nga Zoti do përpiqesh si njeri. Jeta është si integroni ju këtë person. Po pra si e ndihmoni? Se vetëm me frymën e shenjtë nuk mund të rroj ai. Po mund të rroj me frymën e shenjtë dhe me punën e tij. Jo, me frymën e shenjtë nuk rrohet, mbi këtë. Të dyja bashkë. Pra. Po me punën e tij. Sepse ai që nuk punon duhet haj. Qofse një njeri është dembel dhe thotë unë skam dhe pastaj dëshpërohet, përgjithësia është e atij. Por neve, duke trajtuar këtë person, i themi, e para beson në Zotin, e dyta puno, e treta të ndihmojmë. Po. Si institucion dhe kështu dal nga dalaj. Si ndihmoni pra? Tjetër. Ekonomikisht, psikologjikisht. I jepni ndihmë financiare. Po patjetër, ka rasti shumë. Si japin kisha ka disa dieta ka institucione që xhamia konkretisht për këtë. Po, që mos të mi vendosim në lidhje sepse po flisim për një situatë tillë ku zotëria thotë që ne kemi ndihmuar shumë raste, po ajo ndihmesa është momentale mendoj. Dhe nuk dhe praktikisht mund na vësh në dukje sa raste janë faktike që ju keni ardhur ndihmë dhe çfarë zgjidhje është dhënë më pas sepse ndihma ekonomike ti s'mund të japësh për gjithë jetën një personi që duhet ta motivosh të shkojë dhe të punojë apo të krijojë diçka tjetër. Ndihma më e madhe ekonomike është jo të japësh lëmosh. Ndihma tjetër personin duhet ta orientosh edhe sepse ne si shoqëri kemi tabu që ne nuk e njohim konsultën të psikiatrit dhe kemi shumë tabu dhe nuk e frekuentojmë psikologun. Janë dy çështje të cilat ndikojnë shumë në këtë shoqërinë tonë. Problemi është se psiqiatri e trajton si sa institucione keni orientuar ju këta njerëz. Jo, psikologu, jo psiqiatri trajton si sëmundje mendore. Psikologu ka psikolog të cilët thonë që vetvrasja është një zgjidhje personale, ndonjëherë është një nuk e vlerësojnë fare. Po nuk e vlerësojnë dhe mund ta tolerojnë. Kurse feja e ndalon kategorikisht. Dhe problemi është, mund të ndryshoj, nuk është një zgjidhje personale, është një zgjidhje në kushte të rënduara mendore. Por është një zgjidhje e ëmbël, domethënë, të rrosha mos rrosha i thotë edhe po të vrasësh veten, madje ka kultura që vetvrasjen e vlerësojnë. Në Japoni për shembull, kur njerëzit vetvriten shikohet si një kriter. Ku në Japoni? Në Japoni. Po ne kemi këtu disa praktika fetare që thonë që vrau veten sepse beson dhe kjo fe, beson dhe të kjo praktika ka kërë një arë. Andrin e së pëndodhin vetë vrasë në Shqipëri, pa tjetër, pa tjetër, jo, jo, pa tjetër, se atë më thënë, nuk pëndodhin për këto. Ne po në ndodhin për tjetër gjë në Shqipëri, dhe kjo është shqetësu, se po të që pëndodhin në Shqipëri mund të përsëritë. Shko, vetë vrasjet ndodhin edhe se njerëzit nuk shkojnë fare të marrin ndim, fare, ose nuk din. Në shumicën e rasteve se njerëzit vendi fallxhorët nga situata e rënduar psikoemocionale, nga trauma që ti ke dhe nga depresioni i thelluar, vjen pastaj gradualisht edhe ndjesia e suicidit, ndjesia e vetdëmtimit. Meshkujt kryesisht e bëjnë me metoda shumë më të egra, pra që janë vendimtarë dhe nuk kanë kthim kurse gratë. Femrat e bëjnë me metoda pak më të buta dhe kryesisht me overdose, sepse kshu janë edhe studime që e tregojnë. Po ja do flasim pikë edhe Marioni për këtë. Po, sepse këto janë rastet konkrete në Shqipëri. Sigurisht që ekonomia është një arsye shumë e fortë, por janë rrethanat që vijnë nga mungesa ekonomike. Po. Sepse sigurisht nuk mund të ndihmosh dikë duke i dhënë lek gjithkohën dhe është ajo që o, ta mësosh të peshkosh apo të japësh peshkun. Patjetër. Ideja është që ne po fuqizojmë njerëz, do të duam që të kemi njerëz përgatitur për të përballuar jetën e tyre dhe kjo është ajo që do dorim të kishim.
Prandaj nuk është direkt mungesa e të ardhurave në fund të muajit ajo që nxit vetvrasim. Unë një të varfër që të vrasi veten, nga varfëria nuk kam parë. Kaq, prandaj dua ta shpjegoj. Po kam parë këto që the ti, këto të moralit, këto policit, por gjëra. Edhe jo, dua ta shpjegoj domosht. Situatat e krijuara nga vështirësitë ekonomike të mbartura në kohë, për shembull një familje e cila nuk ka kurbaku. Njerëzit mësojnë me varfërinë. Jo, un njoh raste që një nënë e dëshpëruar e cila ka një burr pianez, asnjëherë s'ka ngopur për fëmijën e saj. Kjo është tjetër gjë. Pra në këtë pikë është tjetër gjë, dëshpëruar në familjar. Por është e gjitha pasaj. Domethënë ndoshta vetëm prandaj dua ta litr, nuk është direkt arsyeja ekonomike ajo që nxit njerëzit për të bërë një veprim. Një nga arsyet. Është një ndër faktor që kur kombinohet të tjerë. Edhe mironi këtë faqe, është një arsye. Ne ke i ndajmë ta. Çfarë është për psikolog, çfarë është për psikiatër, çfarë është për ndihmë ekonomike, çfarë është për kryesisht ndjesia apo mendimet suicidale kanë nevojë për ndërhyrje dhe ndihmë dhe nuk janë mendime të palexueshme. Janë mendime që shprehen. Ka raste që ka ndodhur si rufea në qiell të kthjellë se ka parë një raste fare akute dhe ndodhin vetëm kur ka ndodhur një traumë shumë e madhe. Po, është ndar në ai dashuri. Kryesisht, kur mbaroi shumë valentia. Jo, po edhe aty, më fal një sekond. Edhe aty ti e kupton se çfarë lidhje emocionale kanë këta si çift. Dhe ti mund ta parashikosh çfarë sjellje kanë me njëri tjetrin. Dhe nëse ndodh diçka e tillë, potencialisht mund ndodhi ky rrezik, sepse janë njerëz që kanë predispozita e tillë për të pasur një lloj atashimi të tillë emocional, që pastaj e ndërpresin ciklin e jetës. Pra kalcat i parë, zoti Miron, sa raste të tilla keni parandaluar ju? Konkretisht duhet të flas për një edhe rastin që thash para disa ditësh, ne kemi kontakt me shumë njerëz, por i kam qenë një herë në burg, jo se kam qenë në burg, po shkonim për katekizëm. Dhe atje fola me një person. Dhe kjo dëshmi do të ndikoj të shumë njerës. A i kishtë tentuar për të vrarë vetën dhe duke edhe shenjat e litarit në qaf. Ishte varur? Do më kishtë tentuar? Po, kishtë shpëtuar. Kishtë njetur atje, kishtë shpëtuar. A i kishtë dashur të vrisë vetën sepse kishtë erë në burë, kishtë shkatru familje e gjithë shkatë. Kishtë bërë një krim pa dashi. Dhe qëfar më tregoj a i? Në momentit që unë po vara vetën dhe isha në atë gjendje midis jetës dhe vdekjes, dëgjova një zë, tani nuk të ndihmoj dot më. Dhe, fatmirësisht, ky kishte ardhur në jetë, dhe ai tashmë ishte penduar për aktin e vetvrasjes dhe ta vrisje dhe nuk vriste më veten. Pse? Sepse Zoti nuk të shpëton më kur ti vret veten. Prandaj ne ju themi gjithmonë njerëzve, mos vrisni veten. Sepse vetvrasja është gjëja më e gabuar që mund t'i bësh vetes tënde. Vetëm në rastin kur ti nuk je në mendje. Ne themi këtë kur kanë vdekur. Ha? E themi kur kanë vdekur. Vdes në një, vetë emisioni. Jo, po para emisionit nuk themi gjëne. Pra ne nuk kemi edukim për jetën, ky është problemi më madh. Po pra, se jeta është një betejë, jeta është një luftë që duhet ta fitosh. Jeta nuk është kështu. O Miron, nuk do t'ja di njerëj e kupton, njerëzit dalin nga makina, zihen për dritat. Për dritat e makinës. Se vlerëson jetën. Po se vlerëson. Kur e humbin jetën, pastaj vlerëson. Po s'ka edukim fare, nuk ekziston fare. Edukim bën ne ankohem se nuk shkoj te psikolog. Kjo është pyetja. Ky është misioni që po bëj. Problemi është që po kthehet në një model shoqëror. Po ka kultura që e pranon vetvrasjen. Po ne nuk kultura jon se pranon tani në ne nuk do ta pranojmë shoqëria. Po jo më se po shikohet në perëndim kjo shikohet si modernizëm. Po. Eutanazia, mos kujtoni se nuk është vetvrasje, që është një problem tjetër sot. Eutanazia përkthehet vdekje vetvrasje. Më duket të shmiratuar edhe te ne, më duket të shmiratuar. Atë çfarë do të thotë? Pra njerëzit vrasin veten se nuk përballojnë dot vështirësitë të smundjes, por jeta nuk është e jotja. Në koncepti fetar jeta është dhuratë. Dhe ti nuk ke të drejtë t'ia marrësh jetën vetes. Terminale, nuk është jeta. Jeta, jo, eutanazia do të thotë pranosh të vritesh nga mjeku. Kur ti je në faza terminale ose të vrasin të tjerë pa dëshirën tënde. Në faza vegetimi, do të thonë ka disa kushte, nuk është eutanazia, po pim kafe tani dhe do bëjmë eutanazinë mbrapa. Mirë, pra një njeri dëshpërohet nga mosqenia mirë e shëndetit dhe pranon vetvrasje. Edhe kjo quhet eutanazi dhe quhet vetvrasje. Pra çështja është jeta nuk është e jotja dhe ne duhet ta jetojmë jetën deri në frymën e fundit. Kuptova. Po Suel. Jo, dua të theksoj vetëm diçka, sepse pa duke respektuar sigurisht këdo që beson dhe këdo që mendon që do jetë një zë i cili do ju thotë mos e bëni këtë gabim, unë do doja që njerëzit mos prisin këtë zërin të vinte, po të kuptojnë realisht në kohë se sa rëndësishme është jeta ta shfrytëzojnë jetën deri në maksimum, se ne nuk i përkasim vetëm vetes tonë. Po pikërisht pra, po të marrim rastin asaj 27 vjeçare, të hidhesh dhe të lësh fëmijët jetim, unë nuk e di domethënë. Unë aty kam, unë mendoj që ajo vajzë, më vjen keq që e them, po kam nevojë ta them. Unë mendoj që ajo vajzë ka qenë në efektin e ndonjë lloj substance që është ajo fotografi. Domethënë nuk do arrija kurrë ta imagjinoja që një gjë e tillë do ishte. Plus ai ishte me kontingjente të ndryshme, me histori të ndryshme, domethënë që mund mos vjet ndryshim që mund të ketë qenë në efektin e ndonjë substance apo alkooli apo diçka tjetër përpons kontrollu veten. Se liksia ku nuk po shkon. Abuzimi merr forma të ndryshme dhe pastaj në fund fare viktima vetvete. Po me fotoksinën çfarë po ndodh? Apo kthehet ajo në një armë vrasëse?
Po të bëjmë një analizë, nga 18 janari, deri më sot që flasim, janë diku të 5-6 raste personash të cilët janë vetëlmuar me fostoksinën. Ky bar i cili realisht tregtohet shumë kollaj në treg. Pse lejohet? Apo është për mirë? Në rast se bëjmë një analizë të pjesës së Bashkimit Evropian dhe disa shtete tjera jashtë BE-s, ne shohim që pjesa e BE-s, bazuar një marrëveshje që kanë, e kanë nxjerrë nga tregu fostoksinën, si një medikament, si një bar i cili nuk duhet të përdorë dhe të përdorë mënyrë alternative. Qartë. Sot një tablet fostoksin kushton 30 lek të reja. Do me thënë, të gjesh deke nga 30 lek. Dhe shidet, them, shumë letësisht. Si është ajo, vjen shumë në mënyrë me njërshme, apo shkaktohet me... Toksikologët, mjekët toksikologë e ka shprehur, dhe unë kam pas kontakte vetë me mjekë tilë për të marrë informacione lidhe me këtë ngjarje, më ka thënë që është një situatë që nuk mund të paradalohet shumë shpejt në kohë, sepse veprimi që kjo lënë mbart, është më i shpejt se sa ndërhyrja që mund bëhet në trupin e njeriu. Se këtë nuk arrit ta kuptoj, se po shoh shumë njerëz që janë ngritur kundër fostoksinës. Tani, unë jam që të gjitha masat të merren, pra qëndrimi, po nuk është se ta ka fajin fostoksina. Se kështu i bie që të heqim dhe fikat, të heqim dhe vaskat e banjës, të heqim dhe korrentin, të heqim dhe balkonet, të heqim dhe makinat, se përshtjen e fostoksinës kemi një rizik. Do ndërhyj pak te kjo pika, sepse unë di shumë mirë. Do ndërhyj pak te kjo pika, sigurisht dikush i cili merr veprime suicidale ose bën tentativa e ka paramenduar. Po kjo nuk do të thotë që ka paramenduar në kushte gjakësotësie dhe me logjikë të pastër. Pra, potencialisht e ka paramenduar, do thotë që ka menduar dhe mënyrën se si. Ka vajtë në shpi, kaq. I ka pasë gjithë argumentor. Dhe kjo është duke parë ne tani që fostoksina po përdoret si model, të gjitha ato gra, në situatën që po flasim për gra, të cilat shohin që një grua tjetër e bëri të njëjtën zgjidhje dhe ajo ndjen që i përket këtij grupi, do gjetë të njëjtën rrugë zgjidhje. Ky është problemi i replikimit të modelit. Po kërkojnë të njëjtën rrugë zgjidhje sepse ndjen që i përkasin të njëjtit grup të pa kuptuar, të pa dashura, të cënuara. Atëre, firja banionit është e drejt, pra. Prandaj duhet të ndalohet, sepse është... Po do gjenë një gjithë tjetër ato? Nuk e se... Të jep kohë të mendosh pak më shumë. Kjo është ideja, sepse në njërë duhet... Janë edhe 5 minuta më tepër. Është një person që ka kohë vendruk që të jep jetë. E ke parasysh që njerëzit që marrin këtë vendim janë shumë të vendosur edhe kur kanë pikpytje. Që mund të kenë shkuar 10 herë ato, kanë bërë 10 herë tentativë për vrarë vetë. Një person i cili ka bërë... Derisa në fund mund t'ja kenë dalë. Po pra, sepse nuk është ndërhyrë, është marrë gjithmonë me shaka. Jo, me shaka se marrin ato... Po jo më është marrë, hëse do kaloj, hëse nuk trajtohen, nuk pranohen këta njërës. Në rasin konkret e i person trajtohet, sepse të jo, sepse nëse personi trajtohen ata shkëputen, dhe zakonisht... Ata që bëjnë tentative përsërisin. 10 raste, përsërisin detyrimisht aty qëndron problemi dhe tek familja, sepse edhe familja dhe familja e ka ndikimin e saj. Po mirë, ai që ikën nga kjo botë, ikën nga kjo jetë, ndjen ndonjë peshfaj për ata që po lë pas fëmijët, motrat, vëllezrit, familjet, sepse edhe këtu pesha e fajit dhe ndëshkimi i Zotit duhet jetë shumë i madh, apo jo? Patjetër, ai që ikën nga kjo jetë dhe kupton që bëri gabim më të madh sepse mori jetën më shpejt se ç'duhet dhe pa të drejtën e ti, ka një pendim, po në pendimin nuk i hymë në punë. Prandaj kisha gjithmonë ka qënë konsistente, do me thënë, a i që vriste vetën, nuk i bëjshin shërbesat fetare. Ku shkon a i që vret vetën? Një minut, shkon në ferë, direkt, shkon në ferë. Në qovë se është mëndërisht regullë. Qovë se nuk është mëndërisht, është pra është i demonizuar, i marosur, tolerohet. Në qovë se është mëndërisht i regullë, edhe në kushtet e dëshpërimit total, a i është dhe nuk varosesh me prit, mase nuk varosesh edhe në varrezat e njerëzve. Varrezat veçantë që njerëzit gjithmonë ta kishin këtë edhe vizualisht që nuk duhet të vrasin veten. Kjo është bullizëm fetar pastaj. Ose bullizëm, po kjo ka shpëtuar botën që mos vrisin veten si po vrasin sot. Kjo është bullizëm fetar. Kjo është domethënë ta dënosh dhe në atjet pastaj. Po dënon veten më. Po lëret është. Kemi pasur vetë, hajde ti lëm që unë them që njeriu edhe kur vdes ti harron një lloj inati që mund të kesh me atë njerëz dhe i shkon. Shikoj, ky njerëz ka bërë këtë ta dënosh atë, unë këtu s'jam dakord. Pak më përpara the ka një vrasje, ka një vrasje ndërgjegjes. Unë po të them, jo vrasje ndërgjegjes, po ka bërë gjën më të keqe në jetë. Dhe se kjo përdor si mekanizëm për të bërë presion besimtarit ndoshta. Jo, kjo është një realitet. Shikoj. Ne kisha gjatë kohësve të ndryshme ka folur me njerëzit në forma që ata kuptonin. Sot informacioni është më i madh, dija është më e madhe. Por ama gjithmonë vetvrasja shikohet si krimi më i madh që mund t'i bësh vetes. Është më e rëndë se vrasja që mund t'i bësh një tjetër, sepse nëse ti vret një njerëz, mund dhe të korrigjohesh në jetë. Kur ti vret veten nuk korrigjohesh më kurrë.
Do më thonë baron jeta. Kush hakun kanë thonë, do më thonë, është edhe shpreje. Bën vetë vrasës, ta mirë kush hakun më. Po? Unë them se problemi themelor këtu të vetë vrasja është që këve raportimi mediatik. Se e kam thënë njërë shprej mish dhe kam thënë kini kujdes kur ofroni situatat me detajet të panevojshme, me detajet fare të panevojshme, për shumë, kjo e fosë të kësion mund të e anashkalohet fare dhe si detaj, mund të jepen dhe me numra, për shumë, GV, kaq, pa dhëm detaje, se këtu po jepen detaje, njërës të po jynë të jeta personale, po shbirilojnë familjen, po nëzirin familjet, po bënë tush kasapan. Pra, unë them, dhe kam thënë gjithmonë këtë fjali që shumë e rëndësishme, të gjithë tyre bullizdve që i përmëndi Ornella. Ju apni ca plak që zdini t'i shëroni, kësh problemi, se ju duket vetë jatë gjithve të mënqur, ju duket vetë jatë gjithve gjeni, se knashe me një batut, po arojnë që ajo batut a që thonë ata, është si popullin i mënqur ka thënë, gjua e shtraska e shtrasthyen. Pra, ajo fjala që njeri unë zjerë nga goja, është si fishe kovla. Dhe unë besoj që shumë njarje ka ndodhur dhe nga kjo e folë mja pa kriterë. Pra, da njeri unë bante një pistolet dikur këtu, që po ma të i mirë kur fliste, kupton se e dinte çfarë pasojë kishte. Kështu që nuk po e ofroj si model, po them që dikur fjala ka qenë ka pas pesh. Pra do të matesh e mirë para se të flisë. Kurse sot ja kapusin në ai parit e kjo. Kështu që media që në vend që të merret me shkaqet, në vend që të merret me atë që thot Mironi me parandalimin, në vend që të merret me goditjen e dukurisë në thelbin e saj, pa i demonizuar njerëzit. Pra pa thënë që shko. Tani ka njerëz të tillë. Shu, unë jam Herkul, ka një tjetër që sështë. Pa tjetër. Tani, a i sështë duhet ta demonizojmë? Jemi në konkluzion. Konkluzioni? Konkluzioni lidhe me situatën, janë ato që ne dhe diskutuam përsa i përket fakteve, janë disa faktor, faktorët social, dhe do janë shkaluj deri diku pjesën e faktorëve ekonomik, sepse historia ka treguar që nuk janë vetëm këta faktor, po faktori social, kontributi dhe ndihmesa e shoqërisë, e familjes, janë ato të cilat duhet të jenë parësore për të mos pasur fenomene të tilla. Në momentin që kemi këto mbështetje, besoj se shumica e këtyre rasteve anashkalohen. Suel. Edhe unë me thënë të drejtën do doja shumë që të kishte vëmendje dhe të mos merresh një bisedë e natyrshme mbi diskutimet që mund të bëjë dhe suicid, sepse e diskutojnë, edhe e përmendin, po themi kur kjo vjen gradualisht, të merret seriozisht, të ndërhyet edhe të kuptohet ky person edhe të asistohet ky person për të pasur mundësi edhe të ruhet. Patjetër. Kur them të asistohet, nuk do të thotë që të lihet i lirë, sepse ka faza të rënduara që ka nevojë të ruhet në kuptimin e mirë të fjalës për të kaluar dhe për të dashur edhe një herë vetveten. Mirë është ta duam veten se jeta një herë vjen. Po. Shën Agustini që është dhe filozof ka thënë vetvrasja është më e rëndë se vrasja. Dhe çështja është kjo. Asnjëherë mos mendoj dikush që po vret veten, po shkon te Zoti dhe po pajtohet me Zotin, po haron problemet. U largua nga Zoti, u largua nga jeta dhe i bëri dëmin më të madh vetes. Prandaj mos dëgjoni përshpërimin e djallit vrit veten. Por në situatat më të vështira njeriu duhet i lutet Perëndis. Ajo që është e pamundur për një është e mundur për Perëndin. Prandaj njerëzit që besojnë vërtet kanë mundësinë më pak të vrasin veten. Kjo është statistikë. Okej. Kjo Unë besoj që ka plot njerëz që kanë dashur vrasin veten, nuk ja kanë dalë. Dhe pastaj kanë ndryshuar jeta e tyre katërcifrisht. Kështu që shembuj ka pafund. Por ne merremi me budallëqe në shoqëri, nuk merremi me thelbin e gjërave, nuk merremi kurr me atë që ka rëndësi. Po ne merremi me kalorsin që i varet këmbët. Pra me një laras pa bisht dhe me çdo gjë që na zë syrit, çdo gjë më e rëndësishme. Ndërkohë çfarë është më e rëndësishme? Jeta, fëmijët, familja, s'është fol kur njëherë për çfarë pasoja lë vetvrasjat e familjarët e tjerë të familjes. Do të thonë që edhe ata janë në gjendje mungese të jetës pasi ikën një njerëz që e kanë pas aty se kanë kuptuar fare, s'kan ditur asgjë. Për shembull, u vra dikush që ka pas fëmijë, ka lë, për shembull, la fëmijët se tradhtoi burri. Do të thonë ne duhet ta edukojmë shoqërinë që në kryeterës që kur të lë burin në njërë shumë mirë, natyrisht nuk është mirë që kjo tjetë galat, e kupton njëri kur martohet për gjithjetën, por në njërë është mirë që shpëton nga e liga, nga e keqa. Nëse të trathoj ka bërë shumë mirë, punë e ti do përgjigjet ai para Zotit. Po të lësh kalamaj trukve, kjo duhet një edukim që ne nuk e bëjmë, asë në shkollë, asë në universitet, asë në studio televizion, nuk bëhet kjo, nuk flitet aj sa duhet kjo çështje. Ne kemi edukuar që gjëja më e rëndësishme në jetë është marrësh një burr.
kaq. Shumë e vërtet. Është burrë do ta japim. Shumë e vërtet. Nuk mësojmë ne. Buri ne nuk kemi, më falni, vetëm fronti demokratik. Ne nuk kemi dhe ti e babavet. Që do marrësh mishin një herë në muaj. Ti e babavet. Ne nuk kemi në përgjithësi prindër baballar, të cilët janë përgatitur për të rritur fëmijë vet. Dhe e shohin gruan vetëm makinerinë për të bërë fëmijë dhe për të rritur fëmijë. Pra nuk i mësojnë në natyrë që ata mund të jenë prind nesër pas nesër. Nuk e mëson. Edhe ti dhe unë nuk i mësojmë fëmijët që mund të bëhen prindër. Dhe ne që kuptojmë nuk parim të i mësojmë që shiko çfarë përgjegjësi është të bësh prind, se sa i dedikohesh ti fëmijës tënd dhe se sa i kushtohesh ti fëmijës tënd për të arritur derisa të bëhet 18 vjeç. Do të kenë edhe gratë edhe me bazë ligjore. Se po vrasin veten shumë shpejt nga siç e tha edhe Erioni por. Sepse janë të programuar dhe në kuadrin e kulturës tonë ato vlejnë vetëm kur janë krahas një burri. Ky është problemi. Dhe jo kur janë të vetme dhe munden me përballje jetës. Gruaja ka një energji dhe një mundësi që se ka zburi amësin. Pra një grua që vret vete duke lënë fëmijët ka dështuar. Prandaj dëshpërimi, është problem moral, jo ekonomik dhe social. Kjo ishte Bardhazia për sonde, miru takofshim të mërkurën e ardhshme. Deri atëherë.